Të nderuar teleshikues, mbrëmë nisim emisionin Debati në Channel One. Situata politike në Shqipëri është tema që do diskutojmë për sot. Ajo që ndodhi në Parlamentin Shqiptar, ajo që po ndodh në KQZ dhe për atë që shumë analizë gazetare quajnë kriza parazgjedhore në Shqipëri. Pikërisht për këtë unë kam ftuar 6 personazhe, politikanë dhe gazetar që do diskutojmë pikërisht për këtë temë sot. Pa humbur kohë, bëjmë prezantimin. Etem Ruka, deputeti i Partisë Socialiste dhe sekretar i Partisë Socialiste për çështje. Faleminderit. Kryetar komisioni në Parlament. Mi mbrëmë mirëserdhë, zoti Ruka. Faleminderit. Zoti Ruka, si e parashikoni ju zgjidhjen e kësaj situate, sepse gjithë njerëzit këtë pyetje bëjnë. Çfarë do ndodh? Si do zgjidhet kjo situatë? Do të isha shumë i lumtur sigur në një fjali t'jepja një shpjegim se si zgjidhet situata. Në fakt, pyetja nuk duhet të më drejtohet mua si përfaqësues i opozitës. Kjo pyetje duhet i drejtohet atyre që krijuan këtë situatë, që bën një ndërhyrje barbare në integritetin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që shënuan një akt jashtëzakonisht rënd në besimin e publikut shqiptar tek vota e lirë, problem për cilin po luftohet për 20 vjetësh në këtë vend dhe që qytetarët shqiptarë nuk e kanë arritur dot akoma këtë standard. Do të pyesim ata të cilët cënuan dhanë shembullin më të keq të integritetit të organeve kushtetuese dhe të zgjedhurve nga parlamenti, ata që i dhanë vendit një imazh shumë të keq përballë faktorit ndërkombëtar, ata që e vënë Shqipërinë kundër rekomandimeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, aleatëve tanë, komunitetit evropian, pra kanë krijuar me të vërtet një situatë jashtëzakonisht të rëndë. Në fakt, ky është akti i dytë. Akti i parë ka qenë, besoj se kujtojnë të gjithë, kur u ndanë deputetët sipas qarqeve, që nuk u morën parasysh lëvizjet demografike të vendit, por u punua me shifrat e vitit 2009. Ky ishte akti i parë i shkeljes së rëndë të kodit zgjedhor. U vazhdua me brutalitet në seancën e parafundit të parlamentit. Ishte një provë force, një provë dhune. Ishte shembulli më i keq se si një parlament mund të respektojë ligjin, ligjet që ka bërë vetë, ligjet cilat i ka bërë me 3 pestat, me konsensus, më falni, dhe kur vjen puna, ato mund të shkelen me një shumicë të thjeshtë, madje edhe me njerëz që nuk i takojnë asaj force politike. Është krijuar me të vërtet një situatë shumë e rëndë në prag të zgjedhjeve. Komisioni i zgjedhjeve për momentin është i bllokuar për shkak të dorëheqjes së 2 anëtarëve të komisionit, sigurisht propozuar nga Partia Socialiste. Nuk është bllokuar vetë? Por, jo, sigurisht nuk është bllokuar vetë. Ju e keni bllokuar? Jo, kjo është pasojë e kësaj situate. Dhe aq më tepër që sot ka patur një deklaratë nga Partia e Drejtave të Njerëzit, që antari i komisionit, i cili është përfaqësues i kësaj partie, ka ngrirë marrëdhëniet me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kjo është e bukur fare. Dhe praktikisht si mund të thuash unë ngri marrëdhëniet me ju, kjo është. Tani ai është një qendrim që nuk merr pjesë në debat, në vendimmarrje, dhe praktikisht funksioni i këtij komisioni është i bllokuar. Jo, dikush mund të ngri, po të vetë ngrish, kjo është. Sigurisht nuk është e papritur, gjëra të tilla kanë ndodhur vazhdimisht. Kjo qeveri sigurisht e ka prerë biletën, ka dalë në opozitë që tani. Këto janë vetëm dëmet që mund të sjellin Shqipërisë, elektorati shqiptar, populli shqiptar në rrugën e tij të integrimit, dhe mbi të gjitha për të penguar aspiratën e tij për të qenë popull i lirë, ku votohet, dhe aty ku shprehet vullneti i çdo qytetarit numërohet vota ashtu siç duhet. Okej, do kemi mundësi, profesor, për të diskutuar me gjerë. Arben Demeti, kryetar i Partisë Aleanca Demokratike. Mirëmbrëma mësera. Mirëmbrëma, faleminderit. Zot Demeti, që kur jeni bërë kryetar keni humbur fare. Jam ai që kam qenë gjithmonë, domethënë, si pa qenë kryetar, si kryetar, po ky kam qenë. Nuk duhet të harrojmë atë kontribut tënd tuaj në vitin 1991. Ndoshta ju se keni shumë për zemër, po atëre bërtisit dhe kishit parru e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Mos duhet ta bëni atë parrullën e duam Shqipërinë si gjithë Amerika, se Evropa nuk është aq interesante sot ku duam të futemi ne. Ka dhe probleme nga më të ndryshmet. Është parrullë e vitit 90, dhe vazhdoi pastaj edhe 91 e 92. Po ta mendonim atëherë se
Në integrimi europian do në vënoj 20 e ca vjetë dhe pritë se ku do jetë në hargun e 30 vjetë, ndoshta mund të antarësohemi, do të ishte jo çudi e madhe, po nuk e di se ç'do ndodhte në atë periudhë. Por fakti ka kaluar 23 vjetë edhe jemi akoma pa e marrë statusin e vendit kandidat. Nga pikpamja e kësaj parudhës. Nga pikpamja e interesave me Europën me Amerikën, unë them që integrimi, tashmë që e dim, prej vite që kemi thënë integrimi euroatlantik i Shqipërisë. Euroatlantik. Dhe kjo është Pak e thonë këtë, Euroatlantik. Jo, unë them e kam dëgjuar shpesh. Euroatlantik është domethënë integrimi euroatlantik i përfshim të gjitha. Europian, po integrimi euroatlantik. Euroatlantik përfshirë dhe NATO brenda, përfshirë dhe ato që janë përtej Atlantikut. E ka prerë biletën pushteti, siç thot zoti Rruga? Çfarë? Për të dalë në opozitë? Për dalë në opozitë. Jo, unë mendoj që situata është shumë e balancuar, është shumë e balancuar. E balancuar nga pikpamja. Sidomos KQZ më të balancuar nuk ka. Jo, nuk flasim për KQZ, flasim tash o KQZ është tjetër gjë dhe balanca e rezultatit zgjedhor që pritet është balanca e forcave politike që marrin pjesë në zgjedhje në dy kampet kryesore, pa futur këto 2-3 parti që akoma janë pa pozicionuar. Them që është shumë e balancuar, sistemi zgjedhor është i tillë që e balancon akoma më shumë, do të thotë dhe aty ku ka maja i pret, dhe aty ku ka gropa i pret, edhe rezultati pritet të jetë shumë i balancuar, aq sa mund të tentohet drejt një vështirësie shumë të madhe në qeveri se kushdo që të fitojë nesër, dhe mund të kemi skema të tjera ndoshta mas këtyre zgjedhjeve. Shumë interesante, pas kemi gjëra interesante nga zoti Demeti sot. Faleminderit. Zyluftar Bregu, pedagog në Universitetin e Tiranës, Departamenti Gazetari Komunikim. Mirëmbrëma Serhat. Mirëmbrëma. Kush është shkaktari i kësaj krize? Ka një emër? Po, për mua shkaktarët janë aktorët politik. Në qoftë se do duhet ta fokusoj më tej përgjigjen time, mendoj që shkaktari kryesor është mazhoranca, për të cilën pa gjykuar për motivet, nuk duhet të gjykoj motivet, por është ajo që e nisi si proces. Dhe në qoftë se motivet lënë vend për diskutim, procesi unë mendoj që është i gabuar, sepse procesi shkoi direkt në proces të dhunshëm, dhuna e kartonave, proces dinamik i menjëhershëm, kur mund të konsumoheshin metodat tjera politike, bisedimet, marrëveshjet, pa vajtur në dhunën e kartonave. Okej, faleminderit. El Murati, kryeredaktori i Gazetës Shqiptare. Mirëmbrëma se erdhët. Mirëmbrëma. Zoti Murati, si kryeredaktor që për ditë keni lajme dhe kuptoj shumë mirë atë situatën dhe gjendjen tuaj. PD, PS, LSI, sjellja e tyre këto ditë. Çfarë do sjell gjë? Çfarë do ndodh me këto tre parti në 23 qershor? Si do jetë rezultati e lidhur me atë që po sillen këto ditë? Po është vështirë të parashikosh rezultatin Landi, jo për shkak të zhvillimeve të fundit, të krizës së fundit domethënë, po për shkak të sistemit zgjedhor, i cili në farë mënyrë e bën vendin deri ku pa qeverisshëm ose vështirësisht të qeverisshëm vetëm nga një forcë politike. Domethënë për shkak kodit zgjedhor dikton në farë mënyrë koalicione, aleanca, ndoshta edhe aleanca fluide mbas zgjedhjeve. Për të qëndruar te kriza e fundit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, do thoya që nuk është se është një surprizë e madhe për mua, duke qenë se ne jemi mësuar që sa herë që ka zgjedhje në Shqipëri, qoftë vendore, qoftë parlamentare, disa ditë, disa javë ose disa muaj para, gjithmonë debatohet për rregullat me të cilat do zhvillohet kjo garë. Por s'kemi këtë situatë, s'kemi pas këtë situatë si tani. Kemi pasur situata edhe më të këqija, Landi, për mendimin tim, pak në ato proces zgjedhore që kam ndjekur unë këto 14 vjet të fundit si gazetar politik, kjo është fatkeqësi domethënë që jemi në këtë pikë pra 2 muaj para zgjedhjeve dhe në kohën që aktorët politik duhet debatonin për programet e tyre, alternativat e tyre për përburimin njerëzore, për rezultatet e qeverisë ose të kishim nga ana e opozitës një qeveri hije, le të themi, e cila do shpaloste alternativën e saj, ne ende diskutojmë për rregullat e lojës. Kjo në mendimin tim është një shenjë e papjekurisë të demokracisë shqiptare, që gjithmonë sa herë që ka proces zgjedhor bën kriza të tilla. Pra nuk kemi një proces normal para zgjedhor kur diskutohet për alternativa, po diskutohet ende për rregullat e lojës. Ndoshta në vazhdim të emisionit do kemi mundësi. Faleminderit Erli. Analizojmë. Aristir Lumezi, zëvendës kryeredaktor i Gazetës Panorama. Mirëmbrëma se erdhët. Mirëmbrëma. Zoti Lumezi, ne themi KQZ-ja, dhuna e kartonave, po mos ishte shkaktar ai kapërcim, ajo piruete LSI-s që e bëri gjithë këtë? Mund të quhet fajtore për shkak të lëvizjes së koalicionit?
Shiko, për mendimin tim, kalimi i LSI-s Majtas shkoj drejt një krahut natyrshëm dhe absurdi që ndron në faktin që kalimi i LSI-s, bashkimi i LSI-s me Partinë Demokratike në 2009 nuk krijoi këtë përshtjellim dhe e krijoi në momentin që ajo kaloi në krahun e vet natyral. Dhe domethënë ajo që ishte jo natyrale dhe e habitshme për të gjithë, krijoi një farë stabiliteti dhe qeverisje normale deri tani. Momentin që ajo u pozicionua atje ku duhet ishte, krijoi këtë përshtjellim, i cili besoj që turbulloi ujërat, po që me pak kohë do precipitojnë dhe do qetësohen. E parashikojnë që do qetësohen? Do qetësohen se s'ka ku shkon tjetër, kupton? Nuk besoj se riciklohen situatat ngjashme. Domethënë, në ushtri ju e dini mirë që predhat nuk bi 2 herë në të njëjtin vend. Wow, sa kisha pa dëgjuar këtë. Faleminderit. Edison Kurani, kryeredaktori i gazetës Koha Jon. Mirëmbrëma Serdhat. Mirëmbrëma. Zoti Kurani, kam i pyetje të tillë. Gjithë kjo situatë tani, çfarë pasojash mund të sjellë mbas 23 qershorit? Jo deri në 23 qershor. Kam përshtypjen që për zgjedhjet nuk besoj se do ketë një ndikim të fortë, për arsye se gjithmonë palët si zoti Berisha ashtu dhe zoti Rama kanë në traditë tërheqjen në momentin e fundit. Edhe Berisha ka bërë kompromise në momentin e fundit, edhe zoti Rama nuk se ka bërë kompromise, por ka bërë thjesht tërheqje. Dhe kujtojmë rastet që nga viti 2009 kur humbi zgjedhjet dhe nuk i pranoi dhe megjithatë hap pas hapi në gjitha protestat dhe e tia, zoti Rama në fund të shtërhequr, duke mos marrë asgjë nga ato që kërkonte, deri dhe kur bëri greva të gjata urie në pranë kryeministerisë. Kurse sa i përket pas zgjedhjeve të 23 qershorit, mendoj se ky është një problem shumë i madh. Për arsye se në rast se do të fitojë mazhoranca aktuale dhe opozita e tanishme, pra në qoftë se do të fitojë sërish Partia Demokratike, pra majoranca, sigurisht që opozita nuk do ta pranojë rezultatin, nuk do ta pranojë duke quajtur në vijimësi problematikën aktuale, duke e lidhur dhe me vazhdimsinë e problemeve që gjithmonë me opozita është shumë e aftë. Për shkak të qeniet opozit është e aftë, jo vetëm të provokojë, por edhe të lançojë probleme zgjedhore. Pra në fund, pas së zgjedhjeve, në rast se do të fitojë PD, atëherë nuk do të ketë një pranim rezultati nga opozita. Po për ne gazetarët dhe për gjithë qytetarët kjo është e vjetër. Ndërsa në rastin e kundërt, sigurisht që do të kishte një mospranim të zgjedhjeve, ndoshta edhe nga Partia Demokratike, për atë rezultate. Nëse fiton dhe Partia Socialiste? Po, për arsye se nëse do të kishte një tërheqje të zotit Berisha, sikundër e ka paralajmëruar Patozi sot në parlament, i cili ftoi Partinë Socialiste të sjellë antarin e ri të LSI-s në KQZ, pra për ta votuar në kuvend. Pra në qoftë se do të ketë një tërheqje të mazhorancës aktuale, atëherë asaj ndoshta mund të lindë drejtat që thotë që problemi që nisën me këtë krizë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe vazhdimësia më tutje e bëri procesin të papranueshëm për të pranuar rezultatin e zgjedhjeve. Kjo që thatë ju ngjan me atë që ministri i Brendshëm në 2005 tha më votën votat. Gjithmonë partitë ankohen për vjedhje votash, të gjitha partitë, partia e zotit Ruka, partia Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Demokratike, pra të gjithë janë ankuar dhe vazhdojnë të ankohen. Kujt janë ankohen? I ankohen palës tjetër. Për shembull, LSI-ja është ankuar dhe PD-s dhe PS-s për vjedhje votash, apo jo zoti Ruka. Ndërkohë që e njëjta gjë ka ndodhur me Partinë Socialiste që ankohet, madje dhe Aleanca Demokratike është e pakënaqur sepse thotë më janë marrë vota. Pra të gjitha partitë edhe për shkak edhe ju ka vjedhur vota edhe PD dhe PS-ja. Dhe prapë shkoni dhe bëni aleancë. Fantastike është kjo. Kjo nuk është kaq fantastike dhe për mendimin tim nuk mund të barazohen kështu forcat politike që të gjitha vjedhin njëra tjetrën dhe të gjitha ankohen ndaj njëra tjetrës. Këtu ka një dallim shumë të madh procesi zgjedhor. Sepse kjo mazhorancë sot ka treguar historikisht ka shkatërruar proceset zgjedhore në mënyrë katastrofike. Ne nuk duhet u kthehemi historive, por në qoftë se ka patur zgjedhje skandaloze në këtë vend, kanë qenë zgjedhjet e vitit 1996. Ne kemi qenë aktor, sepse kemi qenë njerëz, kemi konkuruar në atë kohë, dhe ju e dini që u dogjen të gjitha procesverbalet, u mbushën nga fillimi, dhe kandidatët e asaj force politike në atë kohë bënin garë kush të nxirrte rezultatin 99%. E ishte normale tërheqja e komisionerëve?
Sigurisht ishte normale, sepse... Ishte normale? Po ishte normale, sepse komisionerët tanë kanë qenë në një presion të latashëm të shërbimit informativ të asaj kohe, të cilët të rrifnin njerëz dhe u thyenin dhëmbët në rrugë. Ne nuk mund të harrojmë historinë. Unë kam qenë antar i Këshillit të Evropës, kur është diskutuar ky problem, dhe më keq se atë ditë në Këshillin e Evropës, nuk e kanë ndier veten ndonjëherë. Nuk ka një vend me standarde më të ulta për zgjedhjet. Ati janë treguar procese verbale të djegura përpara gjithë parlamentarëve të Europës ku grumbullohen. Jo, pse unë ndjehet keq, duhet ndjeheshit. Unë ndjeva keq si shqiptar, po them. Si shqiptar. Nuk unë ndjeva keq si forcë politike apo socialist. Duhet ndjeheshit mirë. Unë ndjeva keq si shqiptar dhe padyshim në atë kohë zoti Berisha kishte kredibilitet, me thënë drejtën. Ishte shumë e vështirë që të mbushë mendjen që kishte ndodhur kjo gjë. Dhe më kujtohet që në Komisionin e Drejtave të Njeriut ku bëja pjesë, një zonjë e nderuar thotë që s'ka mundësi të ndodhin këto gjëra në Shqipëri. Unë kisha marrë me vete një album me ngjarjet e 28 majit, ku ishin rrahur, ishin masakruar socialistët në rrugë. Dhe i kanë thënë asaj zonjës që shikojë këtë se kjo zonja këtu nuk është më e keqe se sa ty. Kjo ngjarje e rëndë 96-s me 17 vjet më pas nuk e kuptoj. Jo, kjo është sepse nuk ka asnjë dallim zgjedhjet e viteve të fundit me ato 96. Jo po të rish një paralele të papranueshme. Kjo është një vit sjellje konstante. Po nuk është normale të krahasosh vitin 96 me vitin 2013. Nuk ka ndryshuar, kanë ndryshuar format e manipulimit, por në thelb mbetet i njëjti njeri që ka shkatruar proceset zgjedhore dhe ka për të hedhur në erë dhe këtë proces zgjedhor. Pse e paragjykoni zoti Rukë? Unë s'kam arsye të paragjykoj, këto janë fakte, ka dy fakte shumë të rëndësishme ku është prekur. Nuk ka ndodhur. Janë prekur gjëra thelbësore, janë ndarë deputetët në mënyrë të zhdrejtë duke mos shprehur numrin e qytetarëve shqiptarë shpreh vullnetin, thjesht për të marrë deputet në tavolinë. Dhe akti i fundit është akti më barbar. Ne shikojmë shumë nga jashtë, nëse një shtet dhe një vend do të funksionojë, ja po t'ja u them unë. Më lejoni që t'ja argumentoj se çfarë ka ndodhur praktikisht. Ka ndodhur që procesi, edhe sikur donin ta fillonin, duhet fillohesh nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra shkelja e parë e rëndë është kodi zgjedhor i këtij vendi. Procesi duhet fillonte nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ja nga Komisioni i Ligjeve. Ju lutem. Ka Berisha kodin zgjedhor. Udhro? Kodin zgjedhor se ka Berisha. E ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra, parlamenti nuk mund të vihesh në lëvizje. Procesi duhet të vijë në lëvizje. Në vjen keq procesi në parlament, procedura parlamentare, po këtu nuk ka procedurë parlamentare, si këtu parlamenti është një apendiks i ekzekutivit shqiptar, nuk funksionon, një grup me ushtarë që dalin me forcën e kartonit dhe nuk pyesin për ligj. Pra, procesi duhet fillonte nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pastaj duhet vinte në Komisionin parlamentar dhe mbi të gjitha. Nëse zbatohen normat kushtetuese, po dhe rregulloria e parlamentit, personi që shkarkoj ose liroj, duhet të dëgjohet. Ky person nuk është thirrur të dëgjohet. Ku ndodh, në cilin vend botës ndodhet që të shkarkosh njëri, i cili është zgjedhur me votat e parlamentit, dhe ti nuk jepi të drejtën po kur nuk e dëgjuat atëherë kur fshehu faktin që ishte prokurori i shkarkuar, pse duhet ta dëgjoni tani? Nuk është pyetur në bazë të rregullores, tani ne mund të bëjmë teorira sa të duam. Ne po flasim mbi bazën e ligjit. Ka shkarkuar presidenti, e ka shkarkuar për shkelje të rënda në detyrë dhe e fshehu, nuk e raportoi, nuk e tregoi atë. Përse duhet ta dëgjoni tani kur nuk e dëgjuat atëherë? Keni durim. Nëse zoti Sali është parimor, duhet ta kishte bërë të gjë me zotin Ristani. Kur e vendosi kur e tha. S'ka lidhje zoti Ristani. Jo. Ne po flasim për një njeri i cili është parimor. Tani ne po flasim për muon një herë. Atëre, meqense po flasim për muon, s'ka lidhje Ristani. Është shkelur kodi zgjedhor. Po pse është shkelur kodi zgjedhor? Është zgjedhur sepse duhet fillonte procedura, duhet fillonte nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra ju e pranoni që duhet shkarkohet zoti? Jo, unë nuk thash atë gjë. Po duhet të shkarkohet pra sepse ju duhet ta mbani ju majorancën. Keni durim ta shpjegoj. Në KQZ. Ju mund të keni këndvështrimin tuaj i dashur, unë nuk ju ndërhyj. Por jo flasim si ka funksionuar ne jemi njerëz dhe qytetarë të përgjegjshëm të zbatojmë ligjet e ka shtetit. Funksionuar që majoranca. Nëse ligjet e shtetit nuk funksionojnë, nuk ka shtet zotëri. Shteti funksionon me ligje, të cilat i kemi shkruar dhe i kemi miratuar në parlament. Është shkelur kodi zgjedhor. Është shkelur rregulloria e parlamentit. Është shkelur rregulloria e parlamentit. Është shkelur një nën i kushtetutës, pas një dyshim. Ka qenë seanca më brutale. Është shembulli më i keq i drejtësisë shqiptare se si i bën ligjet dhe se si i zbaton. Dhe ky është një akt arbitrariteti, është fillimi më i keq i procesit zgjedhor, unë nuk e di si do të vej, po ka krijuar një kaskadë ngjarjesh, të cilat po e fusin procesin zgjedhor në një krizë shumë të rëndë dhe që ka vënë Shqipërinë përballë faktorit ndërkombëtar në një pozitë shumë të vështirë.
Unë nuk besoj se ka në një nuk besoj se ka në një Zoti Ruka, deklaratat ka bërë ambasadori amerikan. Zoti Ruka, është e nevojshme që shiko, sepse deklaratat tuaja ju dëgjova dhe në fillim. Është e nevojshme të di opinioni publik të gjitha anët e medaljes. Sot, jo më larg se sot, ambasadori i OSBE, ashtu si kundër dhe dje, por edhe sot, ka deklaruar, ka bërë apel publik, madje duke ju referuar dhe raporteve të mëparshme të OSBE Odiri. Ka thënë, i bëj thirrje Partisë Socialiste të dërgoj antarët në mënyrë të menjëhershme të dërgoj propozimet për antarë të rinj t'i zëvendësojnë në KQZ. Ju tani thoni se ndërkombëtarët janë e kritikojnë të fakt. Ashtu dhe zoti Mur, Jonathan Moore, zyrtari i lartë i Dash, ka bërë të njëjtën thirrje që partitë të mbajnë përgjegjësitë e tyre. Po tash ti themi të gjitha, jo, ti themi të gjitha ashtu siç janë, unë ju citova 2 deklarata. Tani ju thoni që ndërkombëtarët deklarata që ka bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe zoti Arvizun nuk është përfaqësues vetjak i vetes, është përfaqësues i Departamentit Amerikan në Shqipëri dhe ka thënë shprehjimisht mos e vini Shqipërinë përballë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe komunitetit ndërkombëtar. Dhe ky është një sinjal jashtëzakonisht i fortë. Unë nuk e di, domethënë këta amerikanët i duam, po kur thonë një gjë që nuk na pëlqen, i lëm se Po mirë, okay, si shihni thirrjen e zotit Wolfart që ju duhet të zëvendësoni menjëherë antarët tuaj në KQZ. A jepni ju një përgjigje kësaj kërkese të zotit Wolfart? Nuk ndaj të njëjtin qendrim me këtë zotërin. Në radhë parë ai duhet kritikojë procesin pse ka ardhur kjo gjendje, të mbaj qendrim dhe sigurisht do gjendet një zgjidhje dhe duhet gjendet një zgjidhje pa asnjë dyshim, sepse procesi zgjedhor në këtë vend duhet realizohet dhe kjo është përgjegjësi sigurisht e gjithë klasës politike. Por përgjegjësinë kryesore ka ai që shkaktoi krizën dhe të kërkoj rrugët e zgjidhjes, të cilat atë unë nuk e di, nuk jam unë që vendos, por gjithsesi duhet gjendet një zgjidhje, të rikthehet procesi mbrapsht, ashtu siç ka qenë, sepse nëse ti kërkon ta masakrosh Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ti intimidosh qytetarët shqiptarë dhe thuash që në këtë vend bëhet çfarë të dua unë, se ky parlament bën çfarë të dua unë, se prokuroria bën çfarë të dua unë, se gjykatat bëjnë çfarë të dua unë, se Këshilli i Lartë i Drejtësisë, se ku diun bëjnë çfarë dua unë, ne nuk jemi monarki më zotëri. Jemi një shtet ku funksionojnë pushtetet ndara. Po këtu nuk funksionojnë, janë nënshtruar të gjitha dhe ne të gjithë bëjmë pse jetë. Okej, zoti Demeti, për gjithë këtë që folëm, Pari njërë më pëlqeu hapja e emisionit, sepse ju i drejtu çdo pjesëmarrës këtu nga një pyetje që e hapën dhe bën një tematik gjithë përfshirëse dhe do ishte shumë interesante që gjatë emisionit ti kapim gjitha më pëlqeu. E dyta, para se të bëjnë ndërhyrjen time, zoti Kurani tha një moment që u vure sot një tërheqje e Partisë Demokratike nëpërmjet propozimit të zotit Fatosi. Shumë thënë tërheqjes, se kuptova. Tërheqje që është e gatshme që të zëvendësoj antarin e KQZ-s me një tjetër emër nga LSI. Nga LSI. Vetëm kaq, po jo që të ndryshoj kaçën. Po sigurisht që plani pastaj është. Në rregull, pra jemi në njëjtin linjë. Atëherë të fillojmë pak me pikërisht me këtë vazhdimsi të kësaj. Pse u krijua kjo situatë në KQZ? Deri tani kishim ecur përgjithsisht mirë. Kodi zgjedhor u miratua me konsensus plot nga 2 partitë, vetëm 2. Si deshën e bën, nuk futen asnjë nga partitë e tjera sa mund të jenë me 10 të tjera. Asnjë. Çfarë deshën nga AJA ke zhëja, 200 euro dhe kodi zgjedhor i bën si deshën vetë. Të dyja bashkë. Po duan ata bëjnë çuditëra. Pra konsensus i llahtarshëm. Siç që edhe konsensus siç që jo më kishte shumë propozime edhe nga partitë e tjera, edhe pati të gjitha partitë e tjera nga 2 krah nënshkruan një dokument që ja çu të dyja i hodhën i syve të gjithëve. Edhe Rama, edhe Berisha, i hodhën i syve u duk sikur firmosën dhe ata, dhe pastaj u ndidhe zhvillime tjera nga brenda, siç kanë vepruar gjithmonë, i shkelmuan, i shumëzuan me zero të gjitha dhe vepruan siç deshën vetë. Siç bën për ndryshimet kushtetuese, vazhdojnë edhe këtu. Pra konsensusi jashtëzakonshëm, mrekullueshëm. Dhe gjithçka vazhdoi mirë deri në miratimin e KZAZ-ve. 89 KZAZ të miratuara. 80. Dhe pam në 1 prill lëviz koalicioni. Ikën Meta që andej kalon këtej. Ju kënaqet? Pas mos më ndërpres se po vazhdojmë të japim këtë linjë dhe pastaj themi do jo më duket shumë i kënaqur që ka ikur LSI-ja prandaj. Jo, nuk shpreh këtë. E thash në 1 prill më e qesha çik vetëm në 9 qesha në 1 prill. Jo, më duk sepse gjitha ju partitë e vogla aty me PD-n keni duar trokitër. Po PD-s nuk e ka dashur LSI. Nuk jam i asaj linje, por unë gjithmonë kam bërë komente shpresoj racionale. Ishte e detyruar në këtë punë, po këtu do bëj një koment pak për çudinë e LSI-s në 2009 dhe 2013. Ajo që ndodhi ishte që në mënyrë relativisht papritur, në 1 prill,
kalohet këtej. Dhe pikërisht nuk e di disa ditë mbasi u formatuan dhe KZAZ. Pra ku shumica ishte prap ashtu siç tham 5-2 në gjysmën, 4-3 në gjysmën tjetër në favor të opozitës. Pra këtu edhe bile po të vini deklaratat e Ramës, dhe u tregoj që ishte shumë i entuziazmuar se tashmë morim kontrollin e administrimit të procesit zgjedhor. Kjo fillojmë që këtu ka një pikpyetje shumë të madhe. Nga ana morale, qofse ti do lëvizësh çik këtej, do kalosh këtu, atëherë duhet mos prezësh 2 ditë, mos prezësh 1 prillit, po ta bësh me 22 mars, që është dhe festa e Nevruzit, se është Bektashia i meta. Edhe ta bënte me rastin e Nevruzit, edhe të kalonte të lutem, mos në rast, unë si unë dëpreva në asnjë sekond. Mos e thyej për besimin që ka. Jo, po them pra me 22 dhe me ta bëte me 22 mars, edhe unë Bektashia. Nga gjitha anët, edhe kam shumë respekt për Bektashia. Pra ta bëte me 22 mars, pa u konstituu këto KZAZ. Ju po thoni që kjo ishte një hile e paramenduar? 100% e paramenduar. Hile e paramenduar 100%. Në këtë moment, këtu, kjo nuk ka moral. Dhe kjo prish gjithë frymën, nuk thënë kushtetutës, se këtu s'ka më kushtetutë me kod zgjedhor, me KQZ. KQZ nuk është më institucion kushtetues, mos e thot më njeri, mos e zëj me gojë që shkelet kushtetuta se projektet KQZ. Absolutisht. KQZ është një organ paçavure që mund ta ndrojnë këta si të duan, të nesmen po të ngrihen e kthejnë si ta kenë qefin. E hoqin nga kushtetuta. U bë gjithë sakrificë në atë kohë që u vun kushtetutë. Kam qenë nga njerëzit që kam insistuar që të futen kushtetutë dhe kemi konsoliduar atë dhe sistemin zgjedhor. E shkatruan. Keni thënë fjalën më të rëndë deri më sot. KQZ-ja paçavure. Po, jo, me kuptimin e institucionit. Një institucion që siç ka qenë edhe më aq për sot. Siç ka qenë në aspektin ligjor. Jo, siç ka qenë KQZ-ja dikur para kushtetutës në 98-s, që emrohesh domethënë aty për aty me një listë zgjedhor të thjeshtë në parlament, kështu bëhet tani vetë bëhet me kod zgjedhor me 84 vota. Po s'është institucion kushtetues. Tani vazhdojmë me pjesën tjetër. Pra, në këtë pikpamje, duhet të paktën para KZAZ-ve, duhet ishte deklaruar, ose kur u bë takimi, në diskutimin e problematikës të ndarjes të majorancës nga Ilir Meta, Ana Sjelltas, duhet ishte prekur të ky problem. Pra, nuk mundet ti tash të bësh sikur se di, edhe dali Ilir Meta aty dhe thotë që po të më kishe propozuar mua Saliu të më thoshte e fundja unë edhe e tërhiqja antarën e KQZ-s, ose shifnin edhe pjesën tjetër mbrapa. Kujt pse bën sikur si kupton? Në natyrisht ne njohim Ilir Metën kush është, e dim kush është, këto janë sjelljet. Ja, pra, këto janë sjelljet natyrshme ti që bën kurse i intereson, bën sikur i kalon kështu, sikur si kupton këto gjëra. Zulu, kishte një mendim tjetër? Absolutisht. Jo, tash më lër ta çoj deri në fund idenë. Jo, për këtë thjesht për. Dhe këtu do ta lidhin çik me 2009 me 2013. Për mua 2009 Bashkimi i LSI-s me PD-n ndoshta ishte i sforcuar, nuk ishte i çuditshëm. Sepse në 2009 Rama dhe Meta kanë ardhur me një histori mbrapa tyre, që dihet që ishte një histori mashtrimi disa herësh e Ramës ndaj Metës. Disa herësh. Dhe fundit ishte ndryshim të kushtetuese, kodi zgjedhor për ta asgjësuar Ilir Metën. Çfarë historisht keni ju personalisht me Sali Berishën se ka Rama dhe Metën? Jo, ato absolutisht jo, përkundrazi. Ja. Ne me Sali Berishën kemi diskutime marrëdhënie ball për ball. Herë marrëdhënie bira me PD-n. Ball për ball, jo, kemi marrëdhënie ball për ball që kemi pasur. Ball për ball, po ka qenë më të ashpër. Nuk kuptove. Marrëdhëniet e Ramës me Metën kanë qenë marrëdhënie për t'ia punuar njëri tjetrin në mënyrë sistematike, kanë qenë në një front dhe Rama vazhdimisht e ka mashtruar Metën disa herë dhe nxori aty ku ishte. Po kështu e keni akuzuar Berishën ju, marrëdhënie të tilla që çau ka bërë Berisha juve. Nuk ka lidhje fare kjo me këtë. Berisha kishte një shumicë dhe vepronte. Kurse këtu Rama me Metën, Rama ka qenë dikush në periferi të PS-s, Meta ka qenë kryeministri i PS-s. Rama arriti ta nxjerrë nga PS-ja, Jeni zotrim me përvojë politike, por nuk mund të flasësh për raportin midis dy njerëzve kur ata s'janë këtu. Mirë. Po jo, po diskutojmë gjithse the e çuditshme. Çështja zoti. Po dakord, po flet me garanci që ju e dini se ç'i ka bërë Rama Metës me ta Rama. Atëherë nuk ishte. Zoti Bregu, për çdo diskutim nuk sjell dot Metën dhe Rama. Jo, dakord, por për marrëdhënie personale po them, jo për marrëdhënie politike. Marrëdhënie politike po flet. Politike po flet. E nxori nga PS-ja, e ndau. Pastaj e përdori kundër PS-s. Jo për gjë mund t'i marrë zoti Bregu, po do lënë ato punta atje të mëdha të shtetit po. E mori e shfrytëzoi në 2007 se kam qenë aktor. E mori e shfrytëzoi në 2007 për të marrë bashkinë dhe pastaj në 2008 ja grisi marrëveshjen e nënshkruar atje. Dorën e nënshkruan, bëri kodin zgjedhor që të eliminonte LSI-n. Pra në këto kushte Ilir Meta dhe Edi Ramën erdhën në kontradiktë të jashtëzakonshme dhe ai nuk mund pranonte që të bësh patarice Edi Ramës për të ndihmuar pra Edi Ramën drejt egos, drejt pushtetit. Prandaj se ka ishte natyrshme 2009. Kjo sot
është për mua jo vetëm e panatyrshme, se nuk mjafton vetëm të themi se kjo pozicionimi majtë e djathtë për mua është pak shumë artificiale. Nuk është thjesht për majtë e djathtë. Ktu ka ca gjëra të tjera që ndoshta mund të diskutojmë, që janë me shumë pikpyetje që shohim se si do zhvillohen gjatë kësaj kohe dhe si do zhvillohen pas zgjedhjeve. Megjithatë e lëm, vim deri ke morali. Pra, lëvizja që u bë dhe shumica e krijuar nuk mund pranoj aq më tepër me hile, dhe Sali Berisha është një aktor që nuk pranon t'ja hedhë sy për sy. Në momentin që në fundi ka dhe votet në parlament. Ajo që ndodhi në parlament, unë e thash dhe më përpara. Ishte e sforcuar. Ishte sforcuar. Bile dhe varianti i parë për ta shkarkuar anëtarin e KQZ-s thjesht për balancë politike, ishte shumë e sforcuar dhe në këtë kuadër ishte në deklaratë e ambasadorit amerikan. Në kuadrin e shkarkimit pastaj u kalua pastaj u kalua i gjetën një gjë. Nuk dua të hyj kësaj pune sepse është diskutuar shumë dhe s'do zgjidhet ne sot këtu. Ka dhe drejtime të tjera, ka dhe gjykate të tjera për të diskutuar, po unë them është e sforcuar. Si kuptim ka dhe gjykatë që ai mund të ankohet në linjën gjyqësore. Po është e sforcuar. Është patjetër, diskutohet. S'ka si mundësi të rrugë. Mirë. Është e sforcuar. Për çfarë zgjedhje? Kjo kërkon një zgjidhje politike. Është e sforcuar. Tani problemi është çfarë ka ndodhur me KQZ-n pas kësaj? Janë vendime kolegjiale. Iku Ilirian Muha. Ç'pun ka Partia Socialiste me Ilirian Muha? Me Ilirian Muha? Ç'pun ka gjëja parë? E dyta, cila është arsyeja që një mas një më heq 2 nga anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i nxjerr sikur ikin sepse ju prek integriteti atyre. Dhe i treti është ngrirë. Po ky ngriri, kjo është, po bëj një parantezë, ky ngriri me kod zgjedhor, po ngri 2 herë në 2 mbledhjet të KQZ-s, thuhet atje, ka një pikë. 2 mungesa. Nëse mungon 2 herë për arsye KQZ, ai plotson kushtet për tu përshtuar, nuk mund të ngrihet. Problemi është kjo. 2 veta, kjo krizë do ta mbyll edhe me këtë arsyetim dhe pastaj do t'i rradhën tjerëve. Veprimi që ka bërë Rama, që ka tërhequr 2 anëtar të KQZ-s dhe ka krijuar ta ashtu quajtur krizë, por mua s'ka asnjë krizë, ka vetëm krizë të sforcuar artificialisht nga Rama, personalisht. Por është krizë ama. Është krizë. Krizë, unë po them thojse se duhet ta krahasoj me 2 gjëra. Është një gabim i jashtëzakonshëm, foshnjarak i një politikani që paktën ka disa vite në karrierë. Siç ishin gabime foshnjarake, po i faleshin se ishin fillim dhe ti bojkotimi i parlamentit mas 2009-s, siç e gabim foshnjarak greva uris, që ishin gabim, domthon veprime të cilat ishin të dështuara paraprakisht, domthon të dështuara pa filluar. Që ku i shkon në mendje ta bëj këtë punë, janë të dështuar se janë vrejtje për majorancën këti se vetëm veprime që janë bërë më përpara dhe të tjerët i kanë provuar në rrugë të shkelura, nuk duhet bësh të njëjtat gabime. Ky veprim që bëri tani është një gabim i njëjtë me atë bojkotimin e parlamentit dhe grevën e urisë që bëri, që dështoi 2 herë vajte ke krokodili, se e morën përveç e çun atje. Të njëjtën gjë do t'i bëjnë tani. Të njëjtën gjë do t'i bëjnë tani. Ktu do jeni dhe do të çifni deklarata fundit. Okej. Sali ka bërë një gabim, ka hyrë dhe luan në fushën e Sali Berishës. Dhe Sali Berisha në fushën e tij nuk lë njëri të fitojë. Kjo fushë, kështu ka bërë dhe Juve. Tani, kështu ka bërë dhe Juve. Nëse u krijua një avantazh në krahun e Ramës për shkak të antarit KQZ-s që u lëviz në mënyrë sforcuar, me këto 2 veprime që ka bërë, balanca anon në krahun e Partisë Demokratike dhe po të them unë këtë gjë. Nuk e lë njëri Ramën shkatroi zgjedhjet, shkatroi presidenti zgjedhor. Do ta marrin për veshi e do ta fusin KQZ. Zoti Berisha do ta lënë. Ju bë veshi llastik, publicitet direkt te zoti Bregu. Teleferiku Dajti Express ju fal kënaqësinë të prekni madhështinë e malit të Dajtit, në dimër dëbore qetësi, në verë gjelbëri me freski. Në një udhëtim të sigurt e të mrekullueshëm me teleferik për vetëm 15 minuta mbi një relief ëndrash, ju do të prekni kurorën e Tiranës, malin e Dajtit. Teleferiku i vetëm në Shqipëri dhe më i madhi në Ballkan. Dajti Express, aty ku toka takon qiellin. Një karburant i mirë për makinën tuaj garanton një rendiment të lartë në djegje, ruan motorin, bën më shumë kilometra për të njëjtën sasi karburanti dhe motori juaj mund të punojë në një regjim deri në -20°C. Risi vetëm te Kastrati. Benzin 100 oktan Ultra Power 100 dhe naft Ultra Diesel 10 ppm. Direkt nga rafineritë më të mira italiane, vetëm te Kastrati. Ruaj makinën, ec më shumë kilometra dhe kurse. Ultra Power 100 dhe Ultra Diesel 10, vetëm te Kastrati.
Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Zoti Bregu, kam një pyetje të tillë. Edhe zoti Demeti, po kam dëgjuar me shumë vëmendje sot gjithë diskutantët në parlament janë kujdesur që t'ia faturojnë këtë gjithë zotit Rama. Pak ose as pak ka përmendur zotin Meta. Zoti Meta është aleati numër 1 i zotit Rama në këto momente. Ku është pjesa e zotit Meta? Pse vazhdon majoranca të ketë një lloj kujdes që përveç zonjës Topalli, edhe zoti Berisha me metafora dhe epitete jo ngjalla, fyti, dhe zonja Topalli me fjalën blok. Përpara se të shkoj te pyetja juaj, më duhet të them diçka në lidhje me zotin Demeti, se unë kam konsiderata, por ligjërimi politik që përdori zoti Demeti këtu nuk më duket i përshtatshëm për ligjërim politik. Pse? Po batuta të tilla që ku lejon Berisha ta mposhtësh në fushën e tij nuk janë batuta për politikan e ka nga përvoja zoti Demeti dhe pas edhe 2 javë para zgjedhjeve. E ka nga përvoja zoti Demeti, zoti Bregu. Ka 23 vjet që lufton me zotin Berisha. To vetëm e tensionojnë situatën dhe ne jemi një shoqëri bipartizane që gjithë populli, gjithë shoqëria shqiptare pastaj pozicionohet dhe acaron situatën politike dhe nuk i intereson Shqipërisë kjo gjë. Për të vajtur tani tek përgjigja e pyetjes tuaj, më duhet të them që fillimisht procesi për shkarkimin e antarit të KQZ-s, zotit Muo, që ishte i propozuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ishte pak në ngërç juridik. Dhe fakti që vetë majoranca e ndryshoi 3 herë motivimin e lirimit të tij nga detyra, do thotë që nuk 2 herë. 3 herë, sepse fillimisht ishte për balancim, pastaj ishte për balancim dhe për njollën biografi, dhe pastaj në fund përfundoi njollën biografi. Dhe për të mbërritur te njolla biografi, njollën biografi. Po, për të mbërritur te njolla biografi, shumë e bukur. Në jurisprudencë ka një koncept landi që quhet riintegrim, që do të thotë që një njeri mund të bëjë një kundravajtje penale, dënohet 6 muaj, dhe nëse ai për 10 vjet nuk bën një krim tjetër, nuk i përmendet më kundravajtja penale. Nëse ti shkon merr dëshmi penaliteti, s'mund ta quhesh kundravajtje penale. Nuk do ta marrë si ndërprerje, zoti Bregu. Pasur një relacion shumë të gjatë të prokurorisë përgjithshme në presidencë. Ilirian Mua i kishte të drejtë të zgjidhej dhe të zgjidhte sepse kishte kaluar një kohë shumë e madhe nga masa disiplinore që kishte marrë. Dhe e fundit, ai akt juridik i presidentit e Republikës u bë publik dhe zoti Mero Baze në gazetën e tij dhe mundet në një koleg tjetër, ju kërkojnë ndjes nëse e kanë publikuar dhe 2 kolegët që kanë këtu, ishte publik atë ditë që ai u diskutua dhe u zgjodh. Pse majoranca u kujtua? Nuk ishte fshehur? Jo, nuk ishte fshehur, ishte publik. Ishte fshehur zoti Demeti? Është shkruar në gazeta dhe është paraqitur dhe në komision. Është paraqitur në komision. Kjo dyshim është kjo që e ndryshimit motivit, ë? Jo, e pranoi, tha që kishte një ngërç. Motivi ishte i sforcuar dhe nuk balanca politike ishte një argument që nuk futet. Tani pse majoranca përpiqet ta ruaj, po themi Ilir Metën? Se mua më duket është një gjë normale, madje mua nuk më duket sikur po e ruan. Më duket sikur po e sulmon, apo e sulmon drejt për drejt, apo tërthoraci, hajde ta diskutojmë. Po nuk më duket se po e ruan zotin Metën. Po pse pak duket? Është numri 2 i Partisë Demokratike dhe është kryetari i parlamentit. Me një fjalor që për mua nuk është e denjë për një grua. Dhe ikni për lesh, dhe ikni kështu, dhe shkoni kështu. Edhe ju padashje e përmendët, e përsëritët. Po tani mua edhe unë bëra gabim që e përmenda, por më shpëtoi domethënë. Tani nuk mendoj që nuk edhe asaj mund t'i ketë shpëtuar. Nuk mendoj që po e ruajnë zotin Meta. Zoti Meta që në taljen e parë publike tha që nëse kryeministri do ma kishte kërkuar, mundet tha që unë të isha tërhequr pa e çuar situatën politike në këtë që si burra shqiptar që janë këta, nuk kthehen më mbrapsh. Do duhet ndaj fuqi madhore që t'i kthejmë mbrapsh. Okej. Zoti Murati, kam një pyetje të tillë. Si i komentoni, si analizoni ju të 2 politikanët që kemi në studio, ato që tha zoti Ruka, ato që tha zoti Demeti. Të përqendrohemi te këto që përfaqësojnë mendimet e tyre. Po, për ndaluar më shumë te domethënë ajo që është ngjarja e ditës, që është tensioni që është krijuar për KQZ-n. Ta lëmë një historinë e politikanëve kryesor Berisha dhe Rama.
Do ndalësha një moment të që tha Zoti Demeti, që se dëgjohet me kujdes Zoti Demeti në një farë mënyrë për shkarkimin e Iliran Muhos, le të themi përfaqësues LSI-s në KQZ ju referua moralit ose le të themi parimit të ligjit, të parimit të kodit zgjedhor për balancimin, ndërkohë që kur foli për antarin e PPD-s Jani tha që ju referua ligjit, që është kodi zgjedhor, konkretisht në 18. Do thojë që gjithë kjo është kleçka pra. Në 18 i kodit zgjedhor ka shkruar në mënyrë specifike, zezmit bardhë, mënyrat, le të themi procedurën dhe rastet kur shkarkohet një antar i KQZ-s. Në rast konkret, në shkarkimin e Iliran Muhos, pra nuk kemi një referencë ligjore, kemi një referencë morale, ju kam dëgjuar dhe juristë, le të themi me emër të Zonar Beristani për shembull, jurist i njohur, që mbron se të thush argumentet e Partisë Demokratike, edhe i referohet se thush parimit, balancimit, por nuk ka një referencë ligjore për shkarkimin e zotit Iliran Muhos. Nuk ka një të shkruar që lidhet me këtë shkarkim. Neni është shumë specifik, është kur ndron jetë, dhe s'ka lidhje me atë që është shkarkuar. Kur ndron jetë, kur mungon dyre rresht ose kur bën një shkelje kushtetuese, ka shkarkuar diçka tjetër. Ky më shkon më sjell ndërmend rastin e shkarkimit të ish prokurorit të Zori Sollaku, për shembull, që ne landi kemi ndjekur afër në parlament, domethënë, edhe ai në një farë mënyrë u shkarkua pa një referencë ligjore, u shkarkua sepse nuk i pëlqeu një mazhorancë fluide, por në të kohë ligji dhe kushtetuta thoshte i përcaktonte me saksi, domethënë kur ishin rastet që shkarkohesh, kur kryen një krim të rënd kushtetues, kur ndron jetë etj etj. Pra, u zëvendësua pa një referencë qartë ligjore, u shkoi çështja në gjykatë kushtetuese dhe faktikisht gjykata kushtetuese i dha të drejta ankuesve dhe e rrëzoi vendimin e parlamentit për shkarkimin e prokurorit Rakipi, mos gaboj, po, prokurorit Rakipi, i cili shkarkua me mazhorancë fluide, dha dorëheqjen dhe ish kryetar i kuvendit Namik Dokle vetëm për këtë rast. Ky është pra, domethënë është pak a shumë, domethënë çdo analogji çalon, po ky është pak a shumë një njëjti rast, domethënë nuk ka një referencë ligjore dhe ky është gjithë problemi, nuk është çështja sepse këtu kemi nuk është çështje interpretimi, pra këtu mazhoranca dhe kryeministri Berisha që nuk ka punë fare, domethënë të merret me përbërjen e KQZ-s. Këtu KQZ nuk është institucion kushtetues, por është institucion ligjor dhe vepron në bazë të ligjit, pra nuk ka detyrë mazhoranca të rregullojë balancat brenda KQZ-s. Sigurisht që duhet ruajtur disa balanca në KQZ, por këto ruhen në momentin që zgjidhen antarët dhe jo në çdo moment, sepse mazhorancat politike mund të ndryshojnë në çdo moment. Landi, mund të kenë aleancë, nuk është e thënë që edhe përbërja e KQZ-s. Po të bëj PD me PS në aleancë, si do të bëhet? Ose nëse kemi për shembull, si thatë ju, mirë qeveri teknike. Atëherë si përbëhet KQZ? Si është përbërja e KQZ? Si do bëhet KQZ? Prandaj po them, këtë ka rregulluar ligji, nuk mund të tisar të tekë, në varësi të mazhorancës politike, mund të ketë kriza, mund të ndryshojë mazhorancat, mund të ketë aleancat, jo çdo aleancë, pra duhet përshtatet dhe të përkthehet në ndryshimin e përbërjes së KQZ. Sigurisht isha një koment të vogël, nëse më lejohet. Më duket se arsyetimi është jashtëzakonisht i drejtë. Domethënë balanca vendoset në kohën që bëhet ligji. Ti s'ket drejt ta shkesh ligjin sa herë ndryshojnë balancat. Sepse me këtë logjik, kur ndryshojnë balancat, ti duhet prekësh gjithmonë të gjitha organet kushtetuese, që nga presidenti, që nga gjykata kushtetuese, që nga gjithçka. Prandaj tha që ky është një precedent shumë i rrezikshëm për një shtet ligjor, që mazhoranca vepron në mënyrë arbitrare, veçanërisht për një ligj që është bërë me 3 pesta, të cilin e shkatron me 50 plus 1%. A rasti Iliran Muhos nuk është puna për të mbrojtur Iliran Muhon. Tu është problemi për të mbrojtur principin. Në ligj, në nenin 18 janë të shkruara shumë të qarta të gjitha kriteret kur mund të largohet apo të shkarkohet një antar komisioni. Po doni unë janë numëroj, po besoj se janë të tepërta, ato përmendën këtu, ai nuk përmbush asnjë nga këto kritere. Aq më tepër që ai cenin biografi që nxorën, ka shkruar shtyp. U tha fjala njoh. E gjeti bregu. Por në atë kohë shkruar në gazeta, dhe po të ishte se zoti Berisha do ishte interesuar që të mos vihej, po atëherë i interesonte, tu nuk është çështje parimi. Kjo është çështje pragmatizmi. Që përdor zoti Berisha, përdor një standard tjetër kur e emëron, dhe një standard tjetër kur e shkarkon. Ndërsa për problemet që ngriti zoti Demeti, nëse më lejoni, këtu nuk besoj se jemi për të diskutuar marrëdhëniet ndërpersonale midis udhëheqësve. Forcat politike në Shqipëri kanë historinë e tyre. Edhe të lutem, edhe tek e djata, siç ka patur historinë dhe partia juaj, ka lëvizur, ka qenë tek e djata, është shkëputur për arsyet e saj, është normale. Erë tek e majta, shkuat pra tek e djata. Janë gjëra normale. Edhe ju keni patur, keni patur arsyet tuaja pse keni lëvizur
Dhe mendoj që bashkimi të majtës është një imperativ, është një nevoje brendshme, ka probleme, nuk diskutohet, nuk janë problemet mëdha, janë absorbuar nga shumica e qytetarëve shqiptarë ata që na përkrajin ne jemi në kontakt me njerëzit, Ilir Meta në mënyrë të natyrshme është në pjesën e tij, këto probleme do të kalojë. Sigurisht, zotin Berisha e tremb shtimi i të mojtave të votave të smajtës. Diskutojmë dhe për do gjëra për koalicione, për formë. E tremb zotin Berisha kjo? Po pa dyshim tjetër. Tashi me atë që ka treguar dhe me atë që e kanë monitoruar të tjerët, mbas kësaj që ka ndodhur, ka rezultuar që nuk është fare i shqetësuar. Nga ajo që e kanë monitoruar të tjerë. Se ku do i gjej votat zotë Berisha? Ai e di ku gjej votat, e di. Ai tregon që nuk është fare i shqetësuar. Nëse do të hyjmë këtyre gjërave, se si janë balancat pastaj, se si janë koalicionet, si do jetë, çfarë sjell LSI-ja, çfarë heq janë dhe se vërtet janë pranuar, po janë pranuar nga militantët. Po iku LSI-ja është për AD-ja? Jo, nuk e kam fjalën aty. Shiko, LSI-ja s'ka qenë atje në 2009. LSI-ja ka qenë jashtë në 2009. Mos kishte nevojë PD-ja për LSI-n nëse nuk do kishte vota. Kuptohemi, në 2009 ka pasur 70 vota koalicioni PD-s, 66 koalicioni PS, 4 vota LSI-ja. Kjo ka qenë. Jo, kur kjo është po themi në mes të 8 viteve. Nuk i ka votat. Ku do i gjej votat mbas 8 viteve? Jo, para 4 vitesh, jo para 8 vitesh. Jo, në mes të 8 viteve thash. Se ishte para 4 viteve kjo. Do të thënë në mandatin 8 vjeçar, 2 mandate në 8 vjet. Në mes të kësaj 8 vjet konsum të pushtetit, Partia Demokratike nuk i kishte votat. Tani mbas 8 viteve ku do i gjej votat? Keni fjalën. Po jo, po para ne them që ka disa gjëra që kanë ardhur për shembull. Ka disa gjëra që dalin llogarit zotit Demeti. Ka ardhur Demokraciane që s'ka qenë, ka ardhur LZK-ja që s'ka qenë. Ai krahasoni me LSI-n? Po nuk i krahasoj për ajo, po them ka qenë 70 me 66 rezultatet e 4 LSI-ja. Po të ishte LSI-ja këtej, padyshim Firdoria nuk diskutohej nga majoranca. Ka kaluar këtej, i rrit forcat andej. Po një pjesë e elektoratit që thotë do t'i Ruka që është pranuar nga militantët, nga ata që kanë interesat e drejt për drejta, mund të jetë 60-70% e elektoratit majt. Por, pak të 10-15% elektoratit gri, të cilët ishin për të votuar kundër qeverisjes, kundër majorancës, votonin edhe kundër asaj që këta i quanin ndjes pas LSI-ja, apo ku diun të tjerat. Dhe në momentin që ndjes pas LSI-ja shkon atje, çfarë kujtoni ju, që këta njerëz do votojnë prapë për majorancë për LSI-n atje, më e mira që mund të ndodhi është që nuk do votojnë fare. Pastaj do kalojnë dhe do votojnë partitë tjera nga krau tjera. Kjo është shumë e sigurt dhe natyrisht ky lloj ballancimi do krijojë atë që thash në fillim. Do ketë rezultat shumë të balancuar, që do na shohim mundësinë e të balancuar e merr PD-ja. Mirë, me të gjitha këto do jeti balancuar. Dhe pastaj do të kemi skema tjera. Zoti Lumezi, duke vijuar idenë e zotit Demeti, është e vërtetë që PS LSI në 2009 bën 70 vota dhe PD-ja 70, jemi në balancë. Por kemi edhe faktor tjerë politik, siç është AK-ja dhe FRD-ja, që nuk kishin dhe ato do bëjnë një zhvendosje votash, nuk dim se nga do t'i marrin, por të pak naqur ka nga të dy krahët. Dhe se si do nuk ka rëndësi. Kush? Nuk ka rëndësi. A do votohen apo jo? Problemi mund të jetë ky i madh, që kush i numëron votat, që i numërojnë dy partitë e mëdha. Sepse votat e tyre ne nuk do t'i dim kurrë se sa janë realisht. Unë doja të bëja një analizë të vogël. Po, patjetër. Ne kemi mbritur në një pik sot, që mund të na duket pik e vdekur, por që të gjejmë një zgjidhje sot duhet të shohim pse ka ardhur. Edhe unë du të ta kap në këtë aspekt, që politika jonë luan prapa perdeve, në errësirë, luan si një lojë pokeri, nuk e tregon asnjëherë fytyrën. Nuk duhet të jetë kështu. Sepse të gjitha veprimet që kanë bërë dhe të gjitha ngërçet që janë krijuar në politikën shqiptare këto 22 vjet, kanë ardhur sepse strategët në errësirë kanë bërë të tjera plane dhe kur kanë dalë në projektor, planet i kanë ndryshuar dhe pastaj ka shkrijuar ngërçi. Kur e mësuat ju vetë si gazetar i vjetër me përvojë dhe natyrisht edhe përfaqësuesi një gazete nga më e madhja në Shqipëri,
aleancën Meta-Rama. Nuk besoj atë ditë. Na pyesni vende zoti Qafoko. Si? Na pyesni vende të tjera. Patjetër, e njëjta pyetje edhe për ju. Unë kam ditur pak a shumë se kam folur me njerëz të LSI-s që po bënin përpjekjet rreth 2 muaj përpara, por mu ka dukur e vështirë që të ndodhte tani, sepse një kauzë e madhe integrimi kishte kaluar. Në të njëjtin vend kur këtë e ka thënë zoti Servet Pllumbi. Por diçka më tutje, më përpara. Më përpara se gati 2 muaj kishte. Rasti që ne në gazetë e kemi pasur lajmin ditën e diel, ndërkohë që deklarata e hapur është bërë të martën, domethënë dhe ne kemi nxjerrë të hënën. Por që prapë është dukur e pabesueshme për momenti kur ndodhte, sepse bashkimi pritej nga të gjithë, ajo që ishte deklaruar nga të gjithë, por pritej ndoshta pas zgjedhjeve. Domethënë në varësi të numrave që do merrnin në polet, atëherë do bëj një bashkim dhe do dilte fituesi apo forca qeverise. Pra, duhet të them që nisja e këtij koalicioni, sepse u pa më pas, domethënë nga që politika jonë nuk deshifrohet shumë shpejt, por fillojnë dhe vetë politikanët bëjnë deklaratat e tyre, ishte deklarata e zotit Rama që tha tani vota u mbrojt. Pse? Sepse u nis që në komisione shumica shkonte 5-2. Tani jemi në pikën që u tërhoqën dy antarët e KQZ-s TPS-s që të shkojmë te 4-3 ku ishim. Okej. Pra gjithë kjo humje dhe gjithë ky xhirim që të shkojmë atje ku ishim. Dhe nëse kjo do arrihet, zgjedhjet do hynë në rrjedhën normale. Okej. Jo, unë do kishte një pyetje për zotin Ruka. Patjetër. Si e shihni ju rikthimin e ligjshmërisë së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Pra, për ju është mjaftueshme që të rikthehet i shkarkuar nga detyra zoti Muha? Pra, për ju kjo përbën çelësin e zgjidhjes së problemit të KQZ? Normalisht... Pra, çështje emri? Fakti është që ligji ekzistonte dhe ligji është shkelur. Është violuar, është dënuar në mënyrë arbitrare, me forcë, dhe s'ka asnjë arsye pse të mos kthehet në pozicionin që ka qenë. Nëse ligjet bëhen dhe shkelen sipas qefit, sipas interesave, sipas situatave, nuk besoj se ka ndonjë njeri me një ndërgjegje politike që ta pranojë këtë gjë. Çfarë kërkoni? Kërkoni që ne t'i dhemi mbrapa veprimeve arbitrare që bën zoti Berisha, kjo është absolutisht e padrejtë. Ligji është bërë me konsensus. Ligji i ka të caktuar, i ka sankcionuar të gjitha kërkesat si shkarkohet një antar komisioni ose lirohet. Ligji është shkatërruar. Megjithatë të gjithë e dinë që ata janë përfaqësues politik. Zoti Ruka, jam dakord me ju edhe me atë që tha më parë Erli, që emrat që janë zgjedhur në KQZ, padyshim që ka disa klauzola për shkarkimin e tyre dhe në këndvështrimin tuaj është e dyshim mënyra se si u shkarkua. Ose më saktë dhe unë bashkoj me mendimin që të paktën në fillim u tentua të bëhet pa u marrë opsioni i shkarkimit për shkak të kaluarës pra të dekretit të presidentit Mojsiu. Megjithatë, pyetja është ju në rastin e zotit Muho tentoni që të riktheni zotin Muho si antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pra tentoni të kontrolloni majorancën në KQZ, sepse dihet që pas shkak se këto emra janë emra jo politik, është politika ajo që i ka emëruar, apo jo? Prandaj dhe ata funksionojnë në bazë të orientimeve dhe direktivave që japin partitë. 2 antarët e larguar, zonja Shtylla dhe zoti Biba, bën pikërisht orientimin tuaj për të larguar nga KQZ, pas shkak se publikisht thuhet se ishin motive personale. Ishte orientim. Ishte një orientim politik dhe është normale. Besoj e pohoni këtë, zoti Ruka, që ishte orientim. Unë nuk e di të ketë qenë orientim, se kam këtë informacion. Nuk është nevojë të kenë shkruar dhe thuhen publikisht, nuk kuptoj. Unë nuk di që të jetë në forum që t'u ka dhënë urdhër atyre që të tërhiqen, por gjithsesi ajo është derivati i kësaj krize. Sigurisht. Problemi është që këtu nuk luhet për emra, o zoti Muho. Okej, ju doni të kontrolloni pra KQZ-n? Problemi, zoti Muho në fundit është një qytetar që ngarkuar një detyrë, të cilën unë besoj që ai e ka kryer mirë, nuk është se unë kam qenë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ishte dhe kohë e shkurtër për të provuar zoti Muho. Muho si individ janë shkelur drejtat e njeriut, sepse një njeri zgjedhur nga parlamenti
i cili nuk ftohet në komision parlamentar për të shpjeguar dhe gjitha rrethana. Se ju dini në një gjë tjetër? Unë nuk di asnjë gjë tjetër. Po në një kohë që ne ngarkojmë atë me një çështje, me një njollë në biografi siç e quajtë ju, ky burri botës nuk kishte dhënë asnjëherë mundësie që të shpjegohet. Po çka ka këtu për të shpjeguar ku ka një vendim, ku ka një dekret presidentit? Urdhro? Ka një dekret presidentit. Unë nuk e di, unë nuk jam jurist, nuk e kam ndjekur historinë e tij. Jo, problemi është ky që nëse ai kishte një dekret presidentit, në kohën që u emërua, unë nuk mbroj asnjëri nëse ka probleme, as mua, as kërkënd. Nëse ai kishte probleme dhe shtypi ka shkruar në atë kohë, kjo është e vërtetë, Gazeta Tema ka shkruar, por atëherë nuk kishin vesh ta dëgjoni, se u interesonte. Atëherë Ilir Meta ishte i mirë, se mbajti në pushtet zotin Berisha 4 vjet. Edhe ju të merrni që Ilir Metën kur është me ju, ë? Realisht, zoti Berisha ka kohë që mbahet në këmbë nga e majta. Është mbajtur me zgjedhjen e presidentit me Bamir Topin me votat e deputetëve socialistë, për fat keq. Kohën e Fatos Nanos. Është mbajtur 4 vjet me LSI-n që është një forcë e majtë. I ka siguruar votat tani me 2-3 veta, të cilët janë prapë të majtë. Bashkohuni zoti Rugo. Meqense ju po vini në dyshim tani, ju lutem, meqense po vini në dyshim ç'është gjithë kjo lëvizje e Metës dhe Ramës, unë mendoj që kjo është një nevojë e brendshme, është një logjik normale tek e majta për të grupuar, për të bërë një luftë politike të përbashkët, jo për të luftuar me njëri tjetrin. Në fundit është e majta, ka një blok, është në rolin e opozitës sot, qëllimi i saj është të vijë në pushtet dhe të bëjë transparencën e qeverisjes që kemi. Është shumë e çuditshme arsyetimi që përdori dhe zoti Demerit. Më fal, kam konsiderat padyshim për të. Si ka mundësi që të arsyetohet kështu, që një vend si Shqipëria me këto standarde demokratike nuk ka fuqi ta mbajë qeveri 8 vjet, jo ta mbajë 12. Keni parë në një vend, por në vendet e tjera që janë shumë të zhvilluara dhe me institucione të konsoliduara dhe nuk i mbajnë qeveri 12 vjet. Nuk i mbajnë, ju lutem, nuk i mbajnë. Ikin me dëshirë thoni ju? Jo me dëshirë, mor zotni. Iki Berisha me dëshirë? Jo me dëshirë, jo. Se pranon njëri këtë? Jo me dëshirë. Më lërë ta shpjegoj arsyetimin deri në fund. Jo e kuptoj. Të mos rrimë. Lëvizjen qeverit, a mos duhet presim zgjedhjet përpara lëvizjen qeverit, sepse humbasin kredibilitetin e tyre. Dhe këtu arsyetimi bëhet me sa shifrat vitit 2009. Në një kohë që nga 2009 deri më sot ka ndodhur kaq shumë gjëra me këtë qeverisje, dhe nuk është më ajo baza sociale dhe elektorati që ka qenë atëherë. Ka rrëshqitur zotëri. Të kanë rrëshqitur të përmbjekur vetë nuk i ka plotësuar asgjë deri më sot. I ka mashtruar totalisht. Kush thotë që nuk janë mashtruar, ha programin e PD-s, çfarë ka marrë përsipër vitin 2009 dhe çfarë kanë marrë. Merri shpronarët, po marrën bazën e tij sociale. Çfarë u shpremtuar dhe çfarë kanë marrë. Ne jemi në kontakt me njerëzit. Unë praktikisht jam në zonë vazhdimisht gjysmën e javës, të djathtë që ngrihen në këmbë dhe thonë që nuk votoj më këtë qeveri. Baza sociale ka rrëshqitur, kjo qeveri është e ikur, normalisht është e ikur. Nuk ka mundësi që kjo qeveri të mbahet 12 vjet, tani mishin ja kanë ngrënë tani dihaj dhe kockat, se kockat i kanë mbetur këtij vendi, se nuk është gjendja si këtu në Tiranë. Në qoftë se do vini me mua në një ditë më shoqëroni, në një ditë pune, në elektoratin tim në zonën ku jam, ju do thoni si mund të jetojnë këta njerëz, si mund të përmbushin nevojat etike këta njerëz. Dhe këta janë qytetarët këtij vendi mor zotni. Nuk janë në mes Tiranës, as të Sheratoni, as të 15 Kaçi, por jetojnë në vende ku nuk ka rrugë, nuk ka ujë, nuk ka shkollë, nuk ka qendër shëndetësore. Vetëm PD-ja ka fajin? Më falni, ata për qeverinë janë të gjithë punësuar, janë fermerë që jetojnë në gjendje të lumtur. Atje po ju them që ka plas analfabetizmi, jo aty ku jam unë, në gjithë Shqipërinë. E kuptoni që nuk bëhet më shkollë për fshatën. Vetëm PD-ja ka fajin? Kur vetëm mësuesi vetëm një javë. Po ju them që nuk ka qendra shëndetësore, nuk ka inshiring për të bërë një injeksion njeriut. Dhe ju thoni që nuk ka rrëshqitur elektorati. Kjo qeveri ka ikur. Problemi është që ky zotëria të mos mundohet që ta mbajë me forcë, dhe të gjitha këto lojërat që bëhen, është për ta mbajtur me forcë. Me forcë nuk e mban dot. E kanë thënë shumë mirë që ta marr kutinë e votimit, atë më falni, komisioni qendror ta shpirt tek shtëpia, është i ikur.
Problemi është që të bëhet më pak të dëmshëm. Po e shtëpia e fitua zgjedhjet ju zoti Rruga. Po kjo kur është shumë poetike kështu po e çoj Berisha te shtëpia atë. Kur them tek shtëpia. I fitua zgjedhjet. Gjitha ato gjëra që po bën ai ta shpirt tek shtëpia, në fakt e shtëpia ka shkurë. Po doni ta shkoni në shtëpinë tuaj. Kështu që nuk bëhet fjalë të dashur. Jo, zot Demedi një të shkurtër se do kalojmë në publicitet. Të bëhen analizat, është e vërtetë që kanë dalë forca tjera politike, ka dalë dhe FRD-ja, sigurisht nuk kanë provuar akoma veten, edhe lëvizja Kuqezi, patjetër që është një faktor sot, që filloi si një lëvizje, por edhe ajo ka pjesën e saj të elektoratit, ka lëvizje të elektoratit, pa asnjë dyshim, edhe kjo ofrima e re demokratike është një forcë e re, ne shikojmë aktivitetet që bën, edhe do të heq vota Berishës, pa asnjë dyshim. Një pyetje, meqense diskutojmë për bazën e elektoratit. Ky koalicion PS-LSI padyshim është shumë i sforcuar nga ana Ramës, sepse keni parasysh që donte në 2009 ta zgjesonte, sepse po ashtu bashkë ishin dhe e prishin marrëveshjen, dhe vazhdoi deri me 21 janajin e me të tjerat. Bëri koalicion në mënyrë shumë sforcuar. Pyetja ime është kjo, pse e bëri vallë të koalicion? Sepse pa nevojën apo jo? Sepse sondazhet që janë bërë, ato që dinte ai, tregonin që kjo rrëshqitje e elektoratit nuk është kjo që thoni ju, po ishte pikërisht e garantuar fitoria në krahun e majorancës PD-LSI. Bëri këtë lloj koalicioni shumë i sforcuar, për ne unë që njoh shumë mirë të garantuar që ta spostoi fitoren këtej, po natyrisht është ajo që them unë. Ta kuptoj pse është e sforcuar. Po këto që tham, pa do i përsërisim edhe një herë tjetër. Pse? Po e kishte në 2009 e kishte shkruar marrëveshjen. Por Ilir Meta shkoi tek Sali Berisha, nuk kishte problem moral, e kishte shkruar marrëveshjen. Sot ka ardhur tek PS-ja, ju jeni shumë shqetësuar. Nuk e desh me përzurin 2009. Kam idenë që zoti Demedi niset nga motive personale, por politikisht unë nuk mendoj që është sforcuar. Jo, po politikisht pse është sforcuar? Janë të dy familjet nga një familje më. Në 2009 e kishte në koalicion. Po nuk ka rëndësi. Edhe e hoqi edhe donin bëri disa vite përpjekje. A janë të dy partitë majta, pse është sforcuar? Atë majtën e tham dhe një. Personalisht e majta e djatha, nuk po janë në realitet apo në gjithë botën. Zoti Rruga, s'keni lënë gjë pa thënë për LSI-n dhe për Metën. Keni vjedh vrerë 4 vjet të rresht. Gjithë helmin e këtij vendi e keni akumuluar dhe e keni zbras për zoti Meta dhe për LSI-n. E vini tani dhe e mbroni Metën dhe LSI-n? Po ju e keni bërë hasha 4 vjet dhe tani e po e dashuroni. Gjithmonë ka probleme të tilla. Jashtë kontrollit me moralin, nuk keni moral. Bëri nga halli. Bëri nga 4 vjet. E përsutnuar 4 vjet e anët e muat, e mallkuat, e ofenduar çfarë s'bët dhe tani po e dashuroni. Berisha ka moral ky që çfarë i bëri nart ndokës dhe sot e ka. Po flasim për ne po flasim histori, po flasim në rastin konkret. Ju doni, më falni, ju doni që ne të jetojmë të kaluar kaq shumë zoti Meta. Jo, të kaluar mos e lejeni ju kërkoni arsyetoni. Ju intereson ky lloj diskutimi. Koalicion i sforcuar nga halli, sepse sondazhet i tregonin që nuk ka një rrëshqitje elektorati kaq shumë si thoni ju, është me lule. Nuk na mbani dot me të kaluarën, ne kërkojmë të ndërtojmë jetë ardhme. Mbi ato probleme që kemi patur, jemi në gjendje të kapërzejmë, ne i kemi kapërzuar dhe po i kapërzejmë, ju mos u shqetësoni fare për këtë gjë. Ju shqetësoni pse u bën bashkë. Ju doni të mbani një situatë që ka qenë para 4 vjetësh. Jo më zotni, do t'i kapërzejmë sa gjëra, ka patur probleme, kjo është e vërtetë. Probleme ka patur. Mas 23 qershorit mos u dalin në skem tjetër. Edhe dini prapë që ishte jashtë, unë nuk jam Nostradamus. Janë 180 video të regjistruar. Nuk jam Nostradamus, ti je Nostradamus. Ç'ishte kjo? Ç'ishte kjo? Video? 180 video. Çfarë do të thotë? Jo, lutem. Jo, po kalon atë. Jo, 180 video. Kaq po i them vetëm runi se s'dihet çu del mas të regjistruar. Okej, publicitet dhe deklaratat të bërë sot nga kryeministri Berisha dhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Dhe kthehemi në studio. Universiteti Justiniani i Parë, zgjedhja më profesionale për karrierë në drejtësi, stafi akademik dhe kërkimi shkencor numër 1 në renditjen e universitetet. Justiniani i Parë, thjesht, më i mirë.
Komisioni Evropian ka votuar raportin. Përsa i takon rritjes ekonomike, thuhet në raport, pati ullje të rritjes në vendet me rritje pozitive dhe mbeti negative. Rritja pozitive e Shqipërisë ishte 1,7%. Së bashku me rritjen pozitive në Shqipëri, edhe tregu i punës pati përmirësime dhe ishte i stabilizuar. Shqipëria, thot raporti, pati një ullje, pra zhvillim pozitiv, të llogarisë rrjedhëse nga minus 13,3 që ishte, nga 13,3, zbriti në minus 10,5. Shqipëria pat një zgjerim të industrisë me 7,8%, në sektorin zgjerrës me rritje 29,7%, llogaria rrjedhëse e saj u përmirësuar nga eksportet, kushtet e tregut të punës qenë të pandryshuara, thot, punësimi u rrit me 0,5%. Ja pra, përgjigja që i jep Komisioni Evropian Matematikës së Kosta Barjabës të Edi Ramës. Praktikisht është hedhur në erë institucioni qendror i zgjedhjeve në kuptimin e betejës elektorale dhe të ballafaqimit me kundërshtarin e vetmuar dhe në panik, leta marri KQZ-n në shtëpi, nuk është ky problemi ynë. Nuk ka nevojë të shikojmë gishtin kur gishti tregon hënën, thot një fjalë e urtë. Zgjidhja është e përcaktuar në kodin zgjedhor, dokumenti i rregullave të lojës, shkruar dhe miratuar me konsensus, i cili praktikisht është shkelur me të 4 këmbët e kësaj shumice që ka mbetur në duart e 3 mercenarëve dhe që përcakton shumë qartë se KQZ-ja nuk është as instrument i partive dhe as organ që varet nga kuvendi. Ne kërkojmë kthimin e lishmërisë për KQZ-n. E përsëris. Faleminderit, i kthemi sërish në studio, vetëm Edi Rama e kupton atë që kërkon. Unë personalisht nuk e kuptoj çfarë do të thonë rikthimin e lishmërisë në KQZ. Nëse ju zoti Rruga mund na e përktheni këtë. Sigurisht ne deri tani për të gjë folëm, nëse ka qenë e vështirë ta kuptoni, këtu shkelur ligji. Po tani tu themi njerëzve që zoti Rama po kërkon rikthimin e lishmërisë në KQZ me terma të specifik. Me terma është e përshtypur. Çfarë kërkon? Është shkelur neni 18. Lëre ç'është shkelur? Çfarë shkelur neni 18 dhe duhet korrigjohet, kaq, është e thjeshtë fare. Si korrigjohet? Si patjetër. Duhet korrigjohet neni 18. Patjetër. Si çka qenë? Jo, rikthej zoti mua. Na e thoni si janë etapat, kërkesat? Siç kanë qenë, siç është vendosur, atëherë kur ishin balancat ndryshe, u pranua. Do të thënë, po patjetër. Do të thënë që LSI-ja do të propozojë. Po sigurisht sepse është dhunuar ligji dhe ky ligj që është dhunuar duhet të rikthehet në kushte normale. Ndërkohë kaloi 40 tetor. Udhëron? Kaloi 40 tetor. E kjo ç'do thotë? Po kështu ka ligj? Çfarë do thotë? Duhet ishte miratuar. Çfarë duhet miratohet? Të miratojmë ato i thot zoti Berisha. Tani më fal, po them sipas asaj të ligjit. Mua më duket se ju e dëgjuat fare qartë sot kryetarin e grupit parlamentar që ne nuk propozojmë kandidat. Ai do të vazhdoj ligjin. Nëse ai do ta shkatërroj Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, për çfarë ti propozojmë kandidat? Po parimisht ju keni të drejtë zoti Rruga. Okej, po si do procedohet me këtë? Atë nuk e di. Ata që krijuan këtë problem ta korrigjojnë. Kjo situatë Landi nuk mendoj që zgjidhet me do patjetër konsensus të ndonjë neni në ligj. Kjo kam idenë që do zgjidhet me marrëveshje politike. Por unë shoh dy pasoja negative të kësaj. Cilat janë? Së pari, kjo klim kaq e tensionuar, unë mendoj që do uli më shumë përqindjen e qytetarëve shqiptar për të shkuar në votime. Ju do votoni? Unë do votoj se mendoj që e kam sensin e
përgjegjësisë dhe kam dhe motive për të votuar. Kam votuar gjithmonë. Por mendoj që... E bëj këtë pyetje sepse duke përfaqësuar zoti Bregu punon pedagog dhe është pjesa e elitës së intelektualëve në Shqipëri. Dhe nëse ne themi ajo zona gri aty fillon, për mendimin tim, nuk e di... Po në diskutimet tona të kolegëve ndihet ky shqetësim, domethënë, që gjithë kjo situatë e tensionuar do të ketë një tërheqje nga qytetarët shqiptarë dhe kjo nuk i shërben demokracisë shqiptare. Dhe e dyta, që e shoh gjithashtu me shqetësim, ne në 2005 krijuam një rast të mirë për transferimin e pushtetit në mënyrë të qetë, me një dosje me ato romuzet ish kryeministrit Fatosnano që ja përgatiste dhe zoti Dylgjeri. Kush e lë si Fatosnano pushtetin? Por kjo situatë tani është një augur i keq që... Apo jo zoti Demeti? E la para zgjedhjeve pushtetin, para zgjedhjeve e la. Si para zgjedhjeve? E la para se të bëshin zgjedhjet. Po më mirë akoma sepse ndjeu... Është ajo që tha zoti Ruka, që 8 vjet. Dhe ky është fakti, ose batuta e sa po thënë zoti Demeti tregon që para zgjedhjeve kjo situatë do të tregojë që ditë më të vështira do vinë, mendoj unë. Okej, zoti Murat. Edhe në vitin 2005 landi me që përmendën zgjedhjet kur që organizoi zoti Nano, u vra një komisioner ditën e zgjedhjeve. Domethënë nuk ishte aq festë e madhe celebrimi i demokracisë edhe zgjedhjet 2005-s. Okej, nuk ndodhi, domethënë jo, ajo në më mend ka qenë një gjë më të rënda. Po që domethënë edhe në atë kohë, edhe zgjedhjet 2005 si marrë si model i një proces zgjedhor normal. Por prap nuk arritën standardet. Nuk ishte aq normal. Për të rikthyer këtë temë kryesore, mendoj që zgjidhja do jetë tek riformatimi i KQZ-s, pra siç e tha dhe kolegu Bregu, do ketë një, besoj domethënë që do ketë një marrëveshje politike mes Berishës dhe Ramës, e cila sigurisht nuk mund vi para përvijimit përfundimtar të mazhorancave dhe do shifet paraprakisht me kë do bëj aleancë edhe Partia Bashkimit për Drejtat e Njeriut për ditur me kë do anoj antari i saj, përfaqësuesi i saj në KQZ. Besoj që edhe në presionin dhe negocimin e ndërkombëtarëve, besoj që do ketë një marrëveshje politike, jo më thjesht për plotësuar 2 vendet bosh, vendet vakante në KQZ, por për rikompozimin e KQZ-s nga e para, si thua. Kjo nuk është ka diçka domethënë që në këtë fazë ku ka arritur gjithë ky tension politik dhe ky konflikt, për të qenë sinqert mendoj që favorizon më shumë kryeministin Berisha dhe mazhorancën, pasi siç e përmendëm para 2 muaj para zgjedhjeve do ishte natyrale që çinin një përballje alternativash dhe do ishte më efikase për opozitën që ti kanalizonte dhe ti përqendronte gjithë energjitë e saj në shpalosjen e alternativës së saj dhe në goditjen e le të themi qeverisë 8 vjeçare të mazhorancës të drejtuar nga Berisha. Për sa kohë edhe mazhoranca dhe opozita i kanë le të themi përqendruar energjitë e tyre në debate teknike, të cilat janë vështirësisht të absorbueshme për opinionin dhe për votuesin, pavarësisht se ne e kuptojmë shkeljen e nenit 18 të kohës zgjedhor, po jo gjithë njerëzit e kuptojnë, njerëzit e thjesht mendojnë, njerëzit e thjesht në kuptimin ata që nuk angazhohen politikisht direkt, domethënë mendojnë që kemi thjesht çështje, kemi vetëm thjesht një çështje interpretimi. Domethënë mazhoranca i referohet në 14 që është përmend diku balancimin, në 18 i referohet opozita, pra gjithë si thosh energjitë kanalizohen në një debat teknik i cili në një farë mënyre e favorizon Berishën pasi nuk vjen re, nuk dalin në dritë, le të themi, zullumet e qeverisë së tij 8 vjeçare. Zoti Lumezi? Kështu siç po hecën me ritmin kriza politike për shkak të KQZ-s, sot është data 18, data 23 që duhet të regjistrohen koalicionet dhe shumë afër. Unë nuk pres që të ketë në zgjidhje deri atëherë. Jam i bindur që zgjedhjet do bëhen, por ndoshta mund të ketë edhe në një shtyrje të vogël, sepse nëse nuk ndalojmë këtu se mund të kalojmë një fjali kjo. Sot është dhënë një sinjal. Urdhëro? Sot është dhënë një sinjal për këtë që thatë që mund të shtyhen zgjedhjet ose a do mbahen zgjedhjet në 23 qershor? Domethënë, në Shqipëri se duhet të funksionojë me terrenin shqiptar. Në Shqipëri sinjalet jepen, thithen shumë ngadalë dhe përtypen shumë ngadalë që të bëhen në realitet. Pra, duhet faktori ndërkombëtar t'i ul palët, të binë dakord, njëri të shkruaj faqen e vet, tjetrën nuk bie dakord tu atje. Në fund do shkojmë ke 4-3 KQZ. 4-3? 4-3, normal, se kjo është normalja, domethënë. Por që kam përshtypjen që do kërkoj pak kohë. Kërkimi i kohës do të kaloj të gjitha afatet e përcaktuara në kod, sepse data 23
është e parritshme për mendimin tim që palët të regjistrohen si koalicione. Por regjistrimi i palëve si koalicione do ndaj shapi nga sheqeri sepse do t'i pozicionoj të gjitha partitë atje ku duhet të jenë për në 23 qershor. Nuk përjashtohet. Nuk ka si mund të shtyhet, nuk ka shtyhe asnjëherë në 23 vjet. Jo, shtyhen në 2007. 2007 kur zoti Mojsiu i mbylli në dhomë. Ja, nuk u shtyen ato Jo, u shtyen, apo jo zoti Ruka? Një minutë, nuk u shtyen ata, nuk u shtyen zgjedhjet, u shtyen një muaj. U rregullua dokumenti me të cilin do votohet. Nuk u shtyen. Nuk u shtyen zgjedhjet, ata u shtyen për efekt thjesht sepse kaloi mandati 4 vjeçarit, zgjedhë lokale ca gjëra të tjera. Një interpretim se kur mbaron dhe mandati të zgjedhur. Nëse të vazhdoj pastaj mendim, pastaj mund të jap një mendim për këto, po. Jo, unë desha thoshe që kjo është një krizë shumë e rëndë. Është kriza më e rëndë që kam përthyer vendin dhe s'ka si të ndryshë. Përshtypja ime është që jo përshtypje. Në 23 vjetin duke thënë? Por, patjetër, ndërhyrja që është bërë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në historinë e Parlamentit është nga gjërat është nga gjërat më skandaloze të mungesës së respektimit të ligjit. Nuk ka absolutisht asnjë dyshim. Është një krizë e provokuar, zotit Berisha i intereson kriza, nuk ka çfarë thotë në fushat elektorale, absolutisht, dhe kërkon që ta shtyjë këtë me këtë krizën. Përfundimisht, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyra çdo ditë, zotni. Ai është i bllokuar. Unë nuk e di se si do realizohen afatet e kodit zgjedhor, të cilat parashikojnë mjaft detyrime për të organizuar procesin zgjedhor. Dhe pa dyshim që do ketë një zgjidhje, nëse duhet ketë një zgjidhje, dhe nuk duan që ta shpjegojnë krizën akoma më tej. Dhe do shtyhen zgjedhjet? Unë nuk e besoj këtë gjë. Unë nuk e di se si do shkoj puna. Më fal një minutë. Unë nuk e di se si do shkoj. Nëse zoti Berisha ka vullnetin, ai që provokoi këtë krizë, ai duhet toleroj. Në fundi zgjedhjet qeveria i organizon, pavarësisht Komisioni Qendror, ekzekutivi ka përgjegjësinë, nuk ka asnjë dyshim. Faktori ndërkombëtar është i pranishëm, janë gjitha emisarë që vënë edhe vinë, të cilët bashkohen në një pikë që i thon zoti Berisha çfarë bën më zotni. Zoti Berisha nuk pyet më tani as për Shtetet Bashkuara të Amerikës, as për Komunitetin Evropian, thotë jam unë këtu dhe ju zoti Demeti do bëni siç duam. Po që mbajti një orë gjysmë telefon zëvës ndihmës sekretarit e Shtetit Rama për një miting që mos e bënte, një orë gjysmë telefon me edhe ime. Zotni Edi Rama atë mitingun, aty të kam bërë mendja tek ai mitingu. I kanë dhënë vizën 3 herë rresht, do të bllokon integrimin. Ti nuk mund të fyesh 500.000 shqiptarë që kanë dalë dhe kanë protestuar për votën e lirë në këtë vend. Dhe ky është një shqetësim shumë i madh tek populacia. E tepruam sa më lirë, unë nxituam. Kemi 20 vjet që themi. Protestuan për 700 kanë protestuar për votën e lirë në këtë vend. Se është manipuluar. Po jo pra se nuk ka qenë problemi i zgjedhjeve në demokraci. Që ka dalë internet bën xhiron e botës. Tash demonstratat ishin për zotin Meta. Fal Ziver, unë nxituam pak me Ilirin. Juve nuk ju bën përshtypje fare. Juve keni arritur në zoti Ruka. Është fare se bën përshtypje. Po aty gjoj për Livrat, një fëmijë u vra, një fëmijë vetëm. Dhe u ngritë gjithë Greqia, e kupton? Ai gjoj për Livrat, ai as kryeministri, sekretar ku vendi. Demonstrata po mohoni që e keni bërë për zotin Meta, absurde. Dashuria juaj që e ka bërë kaq fantastike. Sa ju po harroni 21 janarin. Për e keni zgjedhjet ju keni bërë demonstrata për zotin Meta. Keni bërë demonstratë për 700-ën. Për videon që doli, si mund ta mohoni tani që demonstrata ishte për Ilir Meta? Do me thënë, Ilir Meta s'bëti vrava. Po e keni thënë miliona herë, se ne raportojmë çdo ditë në media. Më fal. Tani po e mohoni që 21 janari nuk ishte për zotin Meta. 21 janari nuk ka rënë për të majtën, as për Partinë Socialiste, është angazhuar publikisht, me metën apo pa metën, kur vijnë pushtet me 23 qershor, detyra e parë është të zbardh kush vrau 4 qytetarë shqiptar. Sepse në atë miting, jo se ja ka lutur arkeologëve ju. Zotri, ju dhe zoti Meta thashë që janë historianë dhe arkeologë. More zotri, kush vrau, ti harron. Çove për të vrarë atje. Edhe u vra. Ti ke të drejtë se ti ke pa nga televizori, po unë që isha atje mund të kisha ju doni ta harroni 21 janarin me sa kuptoj. Ne po diskutojmë pse Meta kaloi nga PS-ja apo jo, po ta po mohojnë sepse u bë demonstrata tani. Partia Socialiste nuk ka hequr dorë
nga zbardhja e ngjarjeve të 20 janarit. Është obligimi i saj, po të them. Me metën apo pa metën. Ata 4 vetë që janë vrarë atje, dikush do përgjigjet. Dhe ai burri që është në krye, ai nuk lejoi oficerët e policisë që çonin as në prokurori. Po ju po mohoni shkakun, si do të zgjidhni pasojë. Vazhdojmë me temën, po skalojmë. Po ju po mohoni shkakun. Po çfarë bëri ai? Që zhduki provat nga kompjuteri. I lëm tash këto gjëra. Si ti lëm? I lëm sepse nuk është tema. Jo, harrohen këto. Jo, nuk harrohen. Si harrohen? Po të hym, di unë flas shumë më tepër, po diskutojmë për tjetër gjë. 20 janari është një nga arsyet kryesore. Një nga arsyet kryesore që Edi Rama, një nga arsyet kryesore që Edi Rama humbi në 2011 në bashki ishte 20 janari. Populli i Tiranës nuk ja fali Edi Ramës 20 janari. Një nga arsyet kryesore ishte 20 janari. Për çfarë keti për 8 maj? Po, për 8 maj. Ato që vodhi Partia Demokratike. Po çfarë vodhi u ballancon e humbi? Për 10 vota plus 5 minutë nuk diskutohet. Ata ushtarët kishte vënë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. E mirë, diskutonin edhe po. Me kolegjin zgjedhor që ka të blerë. Një nga arsyet kryesore që humbi nuk kupton që këtu shteti ka rënë ka vetëm një shtet. Ky është shteti Sali Berishës. Populli i Tiranës nuk ja fali dhe akoma nuk e harron 20 janarin që erdhi i pruri mercenar nga gjithë Shqipëria për të bërë sherr në Tiranë. Dhe vrau 4 veta. Çfarë si harron? Ignoroni faktorin LSI-n në 8 maj? Çfarë si harron? Në fitoren e Lulbashës? E ignoroni? Jo, nuk e ignoroj fare. Po thoni që një nga arsyet kryesore thash. Që domethënë e ndryshoi ballancin ka qenë 20 janari. Populli i Tiranës, ai populli normal i Tiranës, nuk ja fali këtij aventurierit që pruri mercenar nga gjithë Shqipëria. Kush është aventurieri? I pruri Partia Kryetar Partisë Lejet, dhe i pruri dhe do të na krijonte këtu historira para 15 vjetësh mes Tiranës. Nuk ja fal njeri në Tiranë këtë. Po zotri, po ty s'lejohet. Dhe pak pastaj mitingun e dytë ju rrudh, ju erdhën vetëm 3000 veta nga rrethën. Pra mitingun e tretë e lama. Të dytë nuk e la, megjithëse 1 orë gjysmë e mbajtin telefon amerikani atje. Edhe nuk e la, e bëri dhe janë 3000 veta. Me autobusë. Pastaj të tretin nuk e bëri mos e pasi si ofrua më njëri. Edhe dështoi komplet. Tash i kalojmë këtë dokumentat tek tërësisht gabim oti zotri. Dua të them miqësisht, duhet jemi shumë të rezervuar në epitete. S'mund t'i thuash një kryetar i partisë të opozitës se aventurierë. Sepse është kryetar partie, po si them aventurierë. Po të them, ka 3 vjet po tani tek Shqipërisë. Nuk është etike më zot. Se kam dëgjuar të përdorësh në një epitet për atë tjetrin, që vrau 4 njerëz. Pra atë dy sa ka keqi. Dhe s'përdoret dot një fjalë ti për atë. Tash nuk po diskutojmë për një scenar. Po jo, marr se ti je shumë i njanshëm më zot. Kam folur me 22 ndargun dhe kam dhënë mendimet e mia, 22 ndarg. Më thuaj sot se kemi harruar. E kam folur, jo, kam folur. Tot Ramës kujtohen, atë Berisha kujtohen asgjë. Dhe policisë shtetit që kanë bërë diskuticione. Po e lëm të punë, vazhdojmë. Po të javë në mendim për këtë deklaratat e Ramës tu? Patjetër. Ashtu. Tashti ju e thatë që nuk morë vesh se ç'kërkon. Ai deklarata e Ramës me atë që thotë, vendoset legjshmëri Komisionit Qendror i Zgjedhjeve. Mbëri përshtypjen që tha që mbahet akoma në këmbë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me 3 mercenar tha atje. 3 mercenar, nuk e di çil quhen, më si quhen ato përfaqësuesit e PD-s atje. Po tani janë 4, sepse ka shkuar edhe përfaqësuesi i Partisë Republikane dhe me 4 veta Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdon normalisht nga pikpamja formale me 4 veta. Po, me 4 veta. Po sa i merr vendimet? E njeh kodin ti asaj? Si se njeh kodin? Po me sa i merr vendimet? Duhen 5. 2 minutë. Shumë vendime i merr me 4 veta. I merr me 4 veta shumë vendime. Dhe vazhdo vendime që lidhen me përgatitjen e procesit zgjedhor. Apo absolutisht. Tani çfarë do ndodhi? Çfarë kërkon ai? E vuni re, domethënë është taktika që ai përdor gjithmonë. Domethënë nuk kupton se çfarë kërkon dhe unë thash më përpara, është pak a shumë ato gabime që ka bërë me bojkotin e parlamentit, me grevën e Orisë, me tjera. Dhe kërkon, krijon një ngërç, tregon forcën dhe pastaj thot hajde zgjidhim tavolinë. Po ti vini re, është i prirur vazhdimisht që turet në tavolinë bëhet faktor të zgjidhin tavolinë, kujton se zgjidhin tavolinë gjërat. Mirë po ti vini re, domethënë nuk shkon shpesh herë ose pothuajse gjithmonë kjo gjë nuk i ka ecur. Dhe as kësaj radhe nuk do t'i heci. Veprimi që ka bërë është absolutisht i papranueshëm për nivelin normal qytetar në Shqipëri, absolutisht i papranueshëm për gjithë komunitetin ndërkombëtar. Në qoftë se përmend edhe shpar. U krijua një favor në favor të Ramës, një element në favor të Ramës me veprimin ndaj Ilirian Muës KGZ. Me këtë veprim që ka bërë, me heqjen e 2 anëtarëve të KGZ-s dhe me këto kërkesa që po bën, balanca ka kaluar nga ana e majorancës, nga ana e Sali Berishës. Gjithë komuniteti ndërkombëtar do të shihni, ndoshta do kalojnë këto 2-3 ditë, do bëjnë regjistrime të koalicioneve, do të bëhen me 23, patjetër. Edhe sepse nuk ka çaj pengon, dhe do shihni që do të detyrojnë Edi Ramën që të bëj regjistrimin
se si do bëhet, a do futet LSI, se 2PS, sa do ngeri PBDN-s. Kjo varet nga regjistrimi që do bëhet PBDN-ja 23 qershor. Por që këta do të propozojnë 3 veta në KQZ, edhe do ta plotësojnë KQZ-n, kjo nuk ka diskutim fare, këtu do jeni brenda pak ditësh, do detyrohet Rama që t'i plotësoj KQZ-n dhe KQZ do vazhdojnë normalisht punën, do ndryshohet majoranca në KZAZ e kështu me radhë. Kaq do jetë. Edhe nuk është ai krizë. Nuk është ai krizë e jashtëzakonshme, është një krizë e imponuar. Ne kemi 23 vjet me kriza, ne mësojmë kriza. Ku ka kriza për ne? Se ikën 2 veta në KQZ, është krizë e madhe. Zoti Ruka thotë, Zoti Ruka thotë që kur të vim në pushtet do zbardhemi 21 janarin duke vënë përpara përgjegjësisë Sali Berishën. Zoti Ruka dhe partia e tij nuk e vurin para përgjegjësisë Sali Berishën për 97-ën, jo për 21 janarin. Nuk vura emra, unë nuk jam gjyqtar, organet e drejtësisë në këtë vend duhet bëjmë punën, ata janë 4 njerëz që janë vrarë, dhe dikush ka dhënë urdhër që t'i vrasë. Ajo çështje tjetër. Por ato video do bëni gjë apo jo? Për ato video që u ngritet atje, për ato me blok në dorë, do bëni gjë? Se ajo ishte një janari për ato ishte. Atje ka mbetur tek ajo video. Jo, s'ka mbetur atje, po për atë e bë, do bëni gjë për atë. Ajo video ai përqeve. Nuk mund të gjykohet video aty. Kanë bërë përzgjedhje për vota. Nuk është gjyq për gjë. Ju e gjykuat. E di shumë mirë atë, po them se ka fakte të reja, kupton? Se i kam gjithë anët tash. I ka FBI amerikane se i mori ajo, i ka prokuroria, i ka majoranca, i ka opozita, i ka Spartak Bravo çan, se ja morë me këto ekspertë të ri, i kanë të gjithë. Edhe janë është si puna atyre 2 superfuqive, çdo BA me Bashkimin Sovjetik që kanë raketat me mbushje bërthamore, ja kanë videot njëri tjetrit, edhe ruan, e kemi edhe dritan prifti u qetësua, ul, tha, gabim bëre gjenzora. Morët ju dritan prifti? Zot, kush ju? Majoranca. Po nuk s'kanë si kush e mori, sa i iku njërë këte, s'merret vesh. Morët tani. Problemi shtrohet. Ishte Berisha tha, ata që votuan tha, ishte fryr, dhe tha kam edhe video tjera. Kur janë nxori Spartak Bravo këtë tjetër, dhe i tha kam dhe ca tjera këtu. Unëm të ty, edhe ri rahat ashti. Këta e morën zotin Prifti, po nuk i hynë në punë. Më duket se është vetë ofruar. Sa kot ke 3 deputete PS së majoranca aktuale, nuk e ka problem fare të ketë dhe një votë zotin Prifti plus. Sepse i ka 3 deputetë tuaj, apo jo Murati. Po sigurisht që i ka, sepse zoti Berisha është mësuar që i blej njerëzit. Bler gjithë Shqipërinë e ka privatizuar, që nuk bleve njerëz. Zoti Islami është shkarkuar nga ju, mos e harroni. E larguat ju. Ju e flakët nga Partia Socialiste. Unë nuk futem. Ajo është në ndjenja atyre politike. Shiko, zotëri, ajo është në ndjenja atyre politike të çfarë të duan. Vjetër në Partinë Socialiste. Një ndër, në mos gaboj kryetari i parë i Kuvendit Pluralist. Po, kryetari i Kuvendit. Ministri i Arsimit, ministër po, ka pasur shumë poste. Financave, një ndër njerëzit që ka bërë programin e Partisë Socialiste. Bashkë me mua ka bërë programin. Bravo, dhe juve e hodhët ajo është çështja e tij. Për arsye se kishte oponenca me zotin Rama. A ishte normale ajo protesta përpara shtëpisë? Tani unë nuk merrem me protestat, problemi është këtu përmendëm 3 veta që kanë votuar për zotin Berisha, kanë qenë antarë të grupit tonë. Është e drejta e tyre të mbajnë qendrimin e tyre. E drejta e SBA-ve? Për mendimin tim, nga ana morale, po flas se cili e bën veten si të dojë. Jemi pluralizëm, nuk ndodh vetëm këtu, ndodhen edhe vendet e tjera. Njeriu ka një kontratë morale me ata që kanë zgjedhur. Të paktën sipas principeve dhe parimeve të mia. Unë nuk gjykoj njeriu secili le veproj si të dëshiroj. Qartë. Por kur unë jam zgjedhur me votat e një elektorati të majtë, dhe në fund mandatin, në raport me ta shpërdoroj, sigurisht ligji nuk të pengon. Po edhe zoti Meta me elektoratin e djathtë ka marrë votat. Ju e pranuat. Jo marr zotni. Se në 2009 u afirmua si forcë votat e të majtës si shpëndë e djathtë. Është e kundërta. Është e kundërta më zotni. Po keni 2 standarde. Është e kundërta më zotni. 2 standarde, një për Islamin, një për Jo marr zotni. Ilir Meta mori votat të majta dhe i vënë në dispozicion të djathtës 4 vjet. Kjo është fakt. Po më 2009 ishte forcë e majorancës, se mori votat e majorancës. Tani po flasim. A justifikohet zoti Ruka? Po flasim për këtë rast. Zoti Ruka, a justifikohet? Po flasim nga ana morale, se i cili ka të drejtë. Okej, po. A justifikohet reagimi i 3 deputetëve të Partisë Socialiste gati me kërcënime në parlament ndaj zotit Islami? Se di kërcënime ka patur, unë atje kam qenë. Vajtën tani zotit Islami. Ato janë emocionet të çastit. Një profesori të kërcënohet i flakësh kartën. Se i cili ka integritetin e tij, bëj si të dojë. Problemi është që në një moment të veçantë, nuk është fresh. Të lutem. Ka reaguar freshi, nuk është organizata e freshit që ka bërë protestë. Nuk është. Në media nuk tha. Jo, është gabim. Nuk ka qenë fresh. Atëherë ka qenë G99. Unë nuk kam të drejtë gjykoj ndërgjegjën politike të njerëzve.
Unë kam parimet e mia dhe flasë Jo, mbjella qartë të parimet. po reagime, Dhe unë e paragjykoj njëri unë tjetër, por një njëri cili gjithë jetën e kalon dhe Partia Socialiste, që e ka rritur fundit PS-n, por dhe ka marrë nga PS-n detyra shumë të rëndësishme, mua personalisht nuk më vjen mirë që në një moment të veçantë, atë kontratë që ka patur gjithë jetën politike me një forcë politike, ta shpërdoroj në favor të një kontratë politik. Po këtë e bëri pasi e larguat ju, zoti Ruka. Po e ka bërë pasi u largua nga Partia Socialiste. Pasi e përjashtuat ju pra. Unë kam parim tjetër. Po ka të drejtën e vetë. Unë kontratën nuk e kam bërë me Edi Ramën, kryetarin e Partisë Socialiste, e respektoj, e kam votuar, se kam kryetar partije, dhe ndihem keq kur e fyrin tjerë, pa dyshim, le ta kritikoj. Kontratën e kam me socialistët, zotri. Me njerëzit që formojnë bashkësinë tonë, Partinë Socialiste. Politikanët që kanë kontratën vetëm me kryetarin, që kur e ka mirë me kryetarin, do qëndrojë te kjo parti. Pse pa ta mirë me këtë do vete kjo partia tjetër, kjo nuk bën pjesë në moralin tim, po unë këtë nuk ja diktoj njeriu. Okej, zoti Murati desha një koment për këtë? Mendoj që në situatën aktuale Landi nuk është ky problemi më i madh, shqetësimi më i madh, është një detaj. Okej, nuk është detaj që na ka lënë një shije. Është diçka që nuk lë një shije të mirë. Sepse lidhet me votën në kuvend. Nëse nuk do votonte, do kishim një edhe Jonathan Moore të bëhet kështu për një votim në parlament, nuk ka ndodhur me asnjë deputet që të abuzon në këtë mënyrë. Ti sulesh, ta sulmosh në atë mënyrë, dhe pastaj ti shkosh të nesër në shtëpi, procesin zgjedhor. Dej në familje, absurde. Në kjo mënyrë si keni zgjedhur, nuk është një gjest i bukur, tipike mjaftiste. Nuk është një gjest i bukur, reagoi edhe Jonathan Moore. Po pra ky është problemi. Ish gënjur, po në këtë situatë nuk është ky problemi i madh. Ktu kryetari i opozitës Edi Rama është rrahur me leva maskoke, 4 protestues opozitës kanë shkuar në plumë, domethënë nuk është se këto janë gjëra që ndodhin për herë të parë. Natyrisht do kishte si reagim nga ana e Partisë Socialiste. Nuk e rran deputetët. Flas për ishte piktor në rrugë, nuk ishte kryetari i opozitës, se mos e kanë. Jo, po dhe nuk e goditën për shihet artistike, nuk e goditën për personalitet zoti Rama, nuk e goditën për shihet artistike, ka qelluar edhe shtëpia. Nuk e goditën për shihet artistike, se ka qenë dhe ministri i kulturës, ka qelluar edhe plumba në shtëpi. Kanë qelluar edhe shtëpia. Më normale do të ishte reagim Partisë Socialiste për deputetët ka dele të Kanë qelluar edhe shtëpia me plumba, pa atë karamele, nuk ka problem. Karamelet i holli vetaj që të merrte atë për as nuk diskutohet e punë fare, që i skenuar. Ato dy plumën atje. Ta lëm Erli, ta lëm. Zoti Rama ka qenë dhe analist i gazetës Koha Jon atëherë, kështu që nuk ka qenë piktor i rrugës. Po dhe ka qenë një ndër emrat që shkruan te komente nga më shqetësore me analizat e tij. Po, jo, zoti për ta konkluduar, zoti Islami është në drejtën e tij mendoj të votojë si doj për sa kohë është përjashtuar nga Partia Socialiste. Shije më të hidhur për mua la më shumë votimi zoti Kadele, zoti Dogjani, që deri dje ishin si thosh antar të bindur ose me vullnet plot Partisë Socialiste, pra kjo ishte për mendimin tim më e pashpjeguar. Vetëm ata votuan vetëm për faktin se nuk ishin lista, ndërkohë që listat në PD-n PS nuk t'i lë njëri me tapi, në një farë mënyrë duhet ta meritosh, duhet mësosh edhe të lësh vendin e deputetit kur nuk të kandidojnë, mund të kishin bërë një largim nga politika në mënyrë më fisnike. Kurse zoti Islami është përjashtuar, pra me farë mënyrë është dhunuar nga ana e Partisë Socialiste, mendoj që është në drejtë e tij të votojë si dojë. Okej. Po kishte diçka. Ne fakt gjithmonë merremi me pasojën dhe jo me shkakun. Pasoja që çoi zotin Islami në këtë shkaku, domethënë që çoi zotin Islami, po dhe 2 deputetë të tjerë në këtë votim, duhet gjetur tek marrëdhënia që ata kanë krijuar me kryetarin e Partisë Socialiste. Nëse kjo është një marrëdhënie e thyer, e prishur, ata pastaj nuk kanë as, mendoj unë, nuk kanë as detyrimin moral që t'i përgjigjen daç kryetari, daç partisë, kupton? Ndërsa rasti i zotit Islami është i përjashtuar nga partia. Dhe përveç asaj, pas përjashtimit të zotit Islami ka pasur dhe votime të tjera, të cilat nuk janë ndëshkuar, gjë që ta armatos më shumë votën, që ti të shpresh një farë kundërshtie, që pse ti je parë me 2 standarde, veprimi jot është parë me 2 standarde, dhe ishte gjithë mundësia për shkakun që dhe zoti Islami dhe 2 deputetët e tjerë ti ishte bërë një ofertë nga Partia Socialiste. Kishte kohë. Ato që i tha zoti Berisha që ne do vazhdojmë bashkëpunimin. Pse ky bashkëpunim mos vazhdonte me Partinë Socialiste, por asnjë nuk kalonte dot cakun e unit. Ju mendoni se zoti Rama mendon si ju, zoti Luvezi? Unë mendoj si unë. Publicitet dhe inserti me sinkronet e zotit Ruçi dhe zotit Patozi sot në kuvend.
Një karburant i mirë për makinën tuaj garanton një rendiment të lartë në djegje, ruan motorin, bën më shumë kilometra për të njëjtën sasi karburanti dhe motori juaj mund të punojë në një regjim deri në -20°C. Risi, vetëm te Kastrati. Benzin 100 oktan Ultra Power 100 dhe naft Ultra Diesel 10 ppm. Direkt nga rafineritë më të mira italiane, vetëm te Kastrati. Ruaj makinën, ec më shumë kilometra dhe kurse. Ultra Power 100 dhe Ultra Diesel 10, vetëm te Kastrati. Meshi? Hey kid. Kobe Bryant? Would you like to have some ice cream, young man? Ice cream? Si. En iyiler Avrupa'nın en iyi havayoluyla uçuyor. Türk Hava Yolları. Ëndra, ambicia, dëshira, pasioni bëhen realitet. I have lost all my strength. Segafredo. But from your power. Kafeja më e dashur. Bota në filçanin tuaj. I love myself. Segafredo. I love you. Ekspresi italian. I love you. I love myself. Segafredo. Piacere espresso. Si më morë su vjen marë para këti vëndi dhe më dërgoni shkresën mua, atja thuani Zoti Ruçi, plotso brenda 48 orëve vëndet. Cilat vëndet? Ta ati institucioni që e përdosët, ta ati institucioni që e keni mbarë peng, ta ati institucioni që u thatë shqiptarve, ju votoni se ne do një numrojmë, tu zbët fjalla, as ne të kemi shumicën, as ju të keni shumicën. Po të kemi institucionet të besueshme dhe garant të votës së lirë të shqiptarëve. Tani s'ka më asnjë dilemë. Edi Rama do të prish zgjedhjet. Pikërisht, ai trimi që deklaronte para pak ditësh se edhe në shtëpinë e vet, po t'i numëronte votat Saliu, nuk do ta shmangte dot fitoren e madhe të opozitës. Sepse tani i bie që fitoren dhe humbjen e zgjedhjeve e përcaktoka vetëm një komisioner në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po çfarëdo vendimi që të marrë Edi Rama, zgjedhjet do të mbahen. Sepse ato janë e drejta kushtetuese e shqiptarëve, të cilët një herë në 4 vjet dhe në datën e caktuar nga presidenti ftohen të votojnë qeverinë e tyre 3. Dhe ajo që për shqiptarët është një e drejtë, për Edi Ramën dhe për Partinë Socialiste dhe për çdo tjetër prej nesh është detyrim kushtetues. Faleminderit, i kthemi sërish në studio. Zoti Bregu, ju kërkoj ndjes që po ishim në limitet e kohës për publicitetin. Doja të vazhdoja pak logjikën e kolegut Lumnezi në lidhje me qëndrimin, po themi, e 3 të ashtu quajturve mercenar të PS-s që votuan për mazhorancën aktuale. Edhe unë mendoj si kolegu im që kjo ka të bëjmë pak edhe me raportin personal që krijon kryetari i Partisë Socialiste me këta 2-3 deputet. Kjo s'është një ngjarje që na hapi. Të ishte 3 vjet kemi pasur plot. Dakor, po ai duhet të mësoj, sepse unë nuk shoh arsye dhe nuk kam gjetur ndonjë arsye madhore sepse ai duhet ta prishte raportin e tij personal mbas edhe kaq herët me deputetin e Kuks. Pse duhet prezantonte kandidatin e ri disa javë përpara kur qarku i Gazeta Panorama që boll ndonte zoti Dojgjani deputet. 4 vjet aq boll
Dakord, por një lider duhet parashikoj edhe këto situata. Zoti Rama nuk mendon si ty, Zoti Bregu. As unë nuk duhet mendoj si ai. Pastaj doja të thosh edhe diçka tjetër që mazhoranca vazhdon të këmbgul që unë jam mazhorancë dhe mua më takon mazhoranca edhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po të mos harrojmë një detaj shumë të vogël dhe interesant. Partia Demokratike sot, pavarësisht se në parlament e votuan 3 emra, 3 deputet PS-s, nuk është më mazhorancë. Nuk i ka 71 deputet, po themi politik, mund të ketë si numra, po jo politik. Sepse LSI-ja ka ikur 4 deputet. Dhe Dritan Prifti nuk është se është pozicionuar qartësisht që unë jam në PD. Pra, Partia Demokratike ka 70 deputet sot. Dhe mbrim pasaj në logjikën e 69. Po i ka ikë Paulin Sterka, i ka ikë edhe Oketa. Në 70 që ka pas, i ka Arshpëti Vidrizi. Do thot, i -2 plus 1, 69. Pra, kthehemi në logjikën që tha kolegu Murati, që çdo ndodh në qoftë se do kishim një qeveri teknike. Pra, dhe ky argumenti dhe prandaj kryetari i LSI-s, Zoti Meta, nuk e quan me mazhorancë, po e quan pseudo mazhorancë. Dhe sepse thotë që ne kemi ikur, si janë në këta mazhorancë. Duhet mbajtur kjo në konsiderat në... Zoti Demeti, kam një pyetje, kemi ardhur në fund të emisionit dhe do paka shumë të bëjmë konkluzionet, por pyetja ime lidhet me mazhorancën dhe ju jeni pjesë e saj. Pavarësisht zhvillimeve në KQZ dhe në Kuvend, në 8 vjet Partia Demokratike në pushtet, jo thjesht për këto arsye që ne i diskutuam këtu, por edhe për arsye të tjera të qeverisjes, të konsumimit, të gabimeve, a do ishte më normale, jo të vetë dorëhiqej si kryeministri Zoti Berisha, apo të tërhiqej dhe majoranca po. A do ishte normale një rotacion pushteti pikërisht për hir të asaj që ne e quajmë demokraci në tranzicion Shqipëria dhe për atë që ju keni broritur dhe keni dalë nga të parë në vitin 90 për rrëzimin e sistemit komunist? Unë rreth parë jam parizani zgjedhjet të lira të dershme, që të votohet siç duhet, populli të votojë siç e gjykon i lirë, të morohen votat normalisht dhe të fitojë shumicë që ka marrë votet e popullit. Në këtë rast, të ketë përputhje me votimin e popullit me qeverisin e tij. Dhe kjo krijon stabilitet. Unë jam për këtë. Kështu që në këtë rast aq më tepër nuk më takon mua që të jap një mendim. Normalisht rotacioni është i nevojshëm kudo që të jetë, aq më tepër mas 8 vjetësh, edhe mes 4. Nëse Partia Demokratike u mbet, ju e shikoni që rotacioni ka përqenë normal si i vitit 2005 me dosje në dorë? Se di, nuk mund të them dot një gjë të tillë. Këtë se them dot, por ajo çka them unë që e vetmja gjë që domethënë e them dhe e kam thënë gjithmonë. Thuaj po deshe do ta them. Ishte i bukur si reagim domethënë. Do ta them, jo, thuaj po deshe thon Zoti Bregu. Do të them këtë të fundit që domethënë për mua rotacioni në çfarëdo lloj kushtesh, nuk flasim në rastin konkret, është normal. Në rastin konkret, do thotë unë edhe në 2005 se po kaloj kështu. Edhe në 2005, pavarësisht se rotacioni që domethënë për gabimet të qarta të majtës së Fatosnanës dhe të drejtë. Isha andej, dhe gabimet ishin bile gabimi kryesor, sa thonë jo LSI ishte një element, gabimi kryesor ka qenë taktika elektorale e ndjekur. Do thotë që ishte fare e qartë që taktika po ishte fryrë shumë e majta, domethënë nuk kupton, kujton se nuk mundet të ikte nga pushteti, dhe zbatoi një taktikë elektorale, domethënë qartësisht të gabuar në vend që të unifikonte votën majoritare dhe ka humbur 9 mandate të pastra vetëm për këtë arsye. 9 i humbi dhe për LSI-n dhe 3 tjera i humbën bashkërisht, 21 mandate. Ajo s'pas ka humbur prej konsumimit të pushtetit. Përveç se. Por humbi vetëm nga pikpamja e taktikës elektorale. Plus, ju e keni parasysh, ndodhi që 2 forcat të majorancës të asaj kohe, Agraria dhe PBDN-ja, që konkuruan brenda koalicionit PS-s, morën vota këtej, deputet këtej, kaluan para balotazhit, kaluan krahun tjetër. Fatosnano të nesërmen e zgjedhjeve doli KPS dhe tha fituan standardet, edhe po hiqet edhe unë Turqi dhe ikun Turqi, domethënë që të rritet në administracion. Jo, ky është politikan, fituan standardet. Po e la edhe gjithë të votës. Jo se po ti kishte rinumëruar Fatosi mund të gjetë prapë në 10 votësh. Nuk them për të rinumëruar, po domethënë të qëndron në proces. Po këto janë elemente. Ajo çka të them unë është kjo, që qëndrimi jon, aleanca në atë periudhë, qëndroi dhe mbajti këtë qëndrim dhe ka mbajtur në mbledhje zyrtare dhe nuk e quajmë tragjedi rotacionit.
është pozitive, ju urojmë suksese. Sta qoni tragjedi ju kaluat këti? Jo, s'kaluam. Nëndë pako? Absolutisht nuk kaluam. Sa në? Ne kaluam në 2009. Po pra, nuk kaluam dhe thamë, neve, qofse do kaluam në një parti, du t'ishtë alianca. Sepse ajo i takon, nuk du i ka takon dhe agrares edhe për pëdënjës. Por ne thamë, nuk kalojmë. Ne do qëndrojmë në opozit, se borëm pjesë në zjedhin në opozit, do të qëndrojmë në opozit, i shërbejmë Shqipërisë si në opozit, si në opozit. Dhe i urojmë suksese majorancës, do të ta përkrajmë qeverinë nga jashtë për gjithë punët e mira që do bëjë. Tani problemi shtrohet. Nga jashtë me zoti Sekon brenda. Ku brenda? Erdi më vona, erdi më vona. Jo, ka qenë opozit. 2005-ën flasin? Ka qenë opozit për dhe. Në 2005-ën, dhe në 2009-ën. Edhe protesta e... Në 2009-ën, mbasi ndodhën ndryshimet kushtetuese, mbasi ndodhin kodi zgjedhor, mbasi u ngrit marrëveshja, që kishin bërë, tani më pyetet për këtë. Unë përgjithësi me rotacion jam, por ndoshta e kam, do më duket diçka. Mua një qeveri dhe temja opozitës sotshme, me Edi Ramën kryeministër, unë për vete i friksohem njerëzakonisht shumë. Domethënë, do të thotë nuk do ta pranoja një rotacion, nuk do ta pranoja një rotacion me njëri të tillë që e njoh shumë mirë se kush është. Domethënë nuk kam nevojë për asnjë lloj le të themi sugjerimi nga të tjerë se e njoh që i vogël se kam pas në lagje e deri sot që po flas. E di çfarë bën aty në lagje? Ka lagje po flas. Pra një njeri i tillë, po të them që e kam thënë shumë herë, për mua është një rrezik shumë i madh për Shqipërinë. Keni qenë 4 vjet në koalicion me ata. Çfarë koalicioni? 2005-2009. Po. Nëse do diskutojmë këtë sot, po një konkluzion të fundit zoti Ruka e lidhur dhe me një pyetje të një teleshikuesi personalisht për ju, i cili thotë në 23 qershor të njëjtën gjë, pse duhet të besojnë shqiptarët mos i prenin besë si me 1 janarin ju të PS-s? Parë njërë... Vetëm pak minuta kemi në... Sigurisht që ka sentimentet ndryshme nga këndvështrimi im edhe si përfaqësues i opozitës. Vendi është në një krizë të thellë, në pikën më kritike, siç është problemi i zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Më falni, duhet ta përfundoj me atë që thash që në fillim, që këtu qeveria aktuale me ndërhyrjen brutale që ka bërë dhe me parlamentin që ka në kontroll, ka vrarë besimin e qytetarëve shqiptar tek zgjedhjet, ka prishur raportet e vendit tonë me komunitetin ndërkombëtar dhe përshtypja ime është që ky njeri që drejton vendin nuk jeton dot pa krijuar kriza. Krizat janë aleatët e tij. Si do të ndodh, shpresoj që do gjendet një zgjidhje. Humbja e kësaj qeverie është e padiskutueshme dhe ai burri që zoti Demeti nuk ka qejf që të jetë, do jetë kryeministri në Shqipëri dhe ka gjithë vullnetin për ta ndryshuar këtë vend, për të shkallmuar të gjitha ato që janë bërë këto 8 vjet, qoftë me abuzimin me pasurinë kombëtare, qoftë me korrupsionin galopant, qoftë me varfërinë që ka pllakosur vendin, qoftë me 110.000 familje zyrtare që marrin ndihmë ekonomike me 30.000 lekë në muaj, qoftë me gjithë ata pa punë, leri shifrat që thon atje, se të punësuar këtu konsiderojnë gjithë ata që janë fshat dhe të papunë konsiderojnë vetëm ata që vjen tek zyra e shtetit për të thënë që janë papunë. Janë të gjitha arsyet e brendshme që kjo qeveri është e ikur, po të paktën të mos i bëj dëm vendit të qytetarëve shqiptar në ikje sipër. Okej, një shkurtër zoti Kurani se jemi në fund të lesit. Doja zoti Ruka të shpreha keqardhjen për të dy palët kryesore në politikë për një fakt që më bën përshtypje që kjo krizë që u provokua është një krizë që ju preokupon ju, si dy forca kryesore PD dhe PS dhe antarët e tyre. Pse? Sepse ju po kërkoni të merrni të masni forcat, ju po kërkoni që të fitoni zgjedhjet duke kontrolluar KQZ-n. Ju nuk keni besim me sa duket tek elektorati më 23 qershor. Asnjëra palë, as tjetra. Kurse dhe një gjë të fundit që dua të shtoj, është dhe ajo e rotacionit. Unë jam kundër rotacionit të hapur, sepse atëherë nuk ka demokraci. Zgjedhjet janë vetëm zgjidhja e vetme se si të zgjidhet qeveria e ardhshme. Faleminderit zoti Kurani. Kemi ardhur në fund të emisionit, mua nuk më ngelet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj. Zoti Ruka faleminderit, zoti Bregu faleminderit, zoti Lumezi faleminderit, zoti Demeti faleminderit, zoti Murati faleminderit, zoti Kurani faleminderit. Ky është emisioni im për sot nga Ura Lançafoku, natë mirë.